Sërish së bashku për qëndruar këtu në A2CNN në një tjetër mëngjes nga ora 7 deri në orën 8:45 minuta këtu në Dita Jonë me mua Ulona Mingo dhe u them mirëmëngjes. Dhe unë jam Blendi Sale, mirëmëngjes edhe nga unë, zonë zotrinj, jemi nga ABA Center në qendër qytetit, në shtëpitë tuaja edhe këtë të premte. Ju falenderojmë për zgjedhjen, ja disa prej titujve të segmenteve që do të kemi sot në Dita Jonë. Me kolegin Rozal Babejdo sot do të flasim për vizitën shtetërore të presidentit amerikan në Mbretërinë e Bashkuar dhe pritjen që u rezervua atje nga mbështetës dhe kritik të tij. Me Rozalbën do të prekim gjithashtu edhe aktivitetet për përkutimin e 75 vjetorit të zbarkimit të alatëve në plazhet e Normandisë, si dhe të tjera lajme të rëndësishme nga bota gjatë kësaj jave. Dorian Kodra, producenti i politikës në A2CNN, vjen sot në program si çdo të premte për të folur edhe për këtë javë politike. Do diskutojmë sot me Dorin mbi ndikimin e audiopërgjimeve të publikuara nga Bild dhe reagimet e aktorëve politik lidhur me to, dhe pyesim gjithashtu mbi ndryshimet që mund të vinë në skenën politike si pasojë e këtij skandali që shpërthen vetëm pak javë nga 30 qershori. Sot me kritikun letrar Agim Baçi do të flasim për një autor meksikan i cili është autori i vetëm 2 veprave, e megjithatë mbart një zë të rëndësishëm në letërsinë amerikano-latine. Do të flasim sot për shkrimtarin Juan Rulfo dhe romanin e tij Pedro Páramo, për të qenë të saktë, i cili është edhe sugjerimi ynë si lexim për këtë fundjavë, prandaj na ndiqni përse duhet lexuar ky libër. Ai, que bueno. Shumë mirë. Pedro Páramo. Tani duam të flasim pak edhe për rolin e medias në të gjithë këtë histori, siç është tjerë këtë javë, me të drejtën edhe në studiot televizive, është dëgjuar se si në fillim prokuroria dha një urdhër që të ndaloheshin publikimet e këtyre përgjimeve, pastaj reagon presidenti, e mëtej prokuroria bën një hap pas e 2 anash në lidhje me këtë. Megjithatë ne ju pyesim ju, a mendoni se media duhet i publikojë përgjimet apo të ruaj sekretet hetimore? E vërtet, në fakt kjo është një temë që ka prekur, siç thamë pak a shumë të gjithë, dhe presidenti mbrëmë u shpreh kundër pra ndalimit të publikimeve dhe natyrisht ka patur dhe mjaft personazh publik të cilët kanë shprehur mendimin e tyre. Ne duam të dimë opinionin tuaj. Prandaj na shkruani në faqen tonë në Facebook në A2CNN. Dhe meqense jemi këtu tek komunikimi, tek për të qenë sa më afër teleshikuesve, le të kujtojmë edhe aplikacionin e ri të A2CNN, i cili tani më mund ta gjeni në iTunes për ata që kanë iPhone apo në Play Store, për ata që përdorin smartphone-et. Pra është një app shumë i mirë sepse jeni gjatë gjithë kohës të lidhur me A2CNN, me transmetimet tona live në rast par, por edhe lajmet e fundit, mund të shikoni emisionet. Dhe me Dita Jonë, Shirafia, në ka një seksion ku janë të tëra emisionet, aty të pasqyruara gjërë e gjatë, gjithë edicionet e lajmeve, mund të azhurnojni dhe t'ju vinë notifikimet për lajmet më të fundit, pra është një aplikacion shumë i mirë, shkarkojeni sepse do t'ju blej gjatë ditës tuaj për që të informuar, ne e kemi bërë, kështu që bëjeni dhe ju. Okej, mirë, me qënë se jemi tek informacioni, kalojmë tani. E shite, unë dua një tjetër, ta shkarkoj 2 herë tani. Ta shkarkoj edhe një ta kem. Me siguri dhe Rion Dushe ka shkarkuar, besoj, për të informuar edhe ai aplikacionin A2CNN, apo jo? Tjetër që po, që prej ditës së parë. Shumë mirë, bukur, mirë. Mirë, do marrim tani nga kolegu Dushi edhe blogun e parë të informacionit, linja është për ty. Faleminderit. 2 ditë më parë, prokuroria paralajmëroi nisjen e hetimeve për nxjerrjen e sekretit hetimor në lidhje me përgjimet e Avdylajve në Shijak. I gjithë serveri i prokurorisë dhe oficerët e policisë gjyqësore që janë marrë me zbardhjen e SD-ve të përgjimit do të përgjohen dhe do të hetohen në dekonspirim të hetimit. 4 prokurorë të krimeve të rënda, përfshi edhe ata që kanë në hetim dosjen 339, janë të dyshuar për nxjerrjen e sekretit hetimor. Ministri i Brendshëm Sander Lesha gjatë një interviste për Deutsche Welle tha se përgjimet e publikuara nga tabloidi gjerman Bild nuk e dëmtojnë imazhin e Shqipërisë, ndërsa bëri diferencën mes provave dhe incidenteve në materialet e prokurorisë. Që çështja ka nevojë të merret me qetësinë e duhur për arsye se bëhet fjalë për një çështje e cila është në proces hetimor. Kjo është thjesht një rrjedhje e paautorizuar nga një proces hetimor në zhvillim. Dhe duhet presim fundin. Nuk duhet kërcejmë të konkluzonet shumë herët se kam frikë se i bëjmë dëm gjithë procesit. Krerët e 5 partive aleate historike të Partisë Demokratike gjatë një takimi që zhvillua në Kamës me mbështetës të tyre i kërkuan presidentit Meta që të shtyjë datën e zgjedhjeve me 6 muaj pa pritur një marrëveshje politike. I kërkoj presidentit Republikës, si autoriteti kushtetues i vetëm i këtij vendi, i cili duhet garantojë unitetin e popullit, i cili duhet garantojë një shoqëri demokratike pluraliste, i cili duhet garantoj nga pikpamja kushtetuese një shoqëri e cila bazohet mbi votën e lirë, të deklaroj shtyrjen e zgjedhjeve lokale me 6 muaj.
Por nga Cërriku, kryeministri Edi Rama tha se zgjedhjet nuk do të shtyhen sepse nuk do i hapet rrugë precedentit të shkeljes së kushtetutës. Kreu i qeverisë tha se Partia Socialiste nuk është pa gabime, por më të mirë se socialistët nuk ka. Kjo do të thotë që ti hapësh rrugë një historie që nuk mbaron më. Sot e bëjnë ata, nesër e bën dikush tjetër, pas nesër dikush tjetër, dhe kështu zgjedhjet kthehen nga e drejta e popullit për gjykuar kur ja jep kushtetuta në të drejtën e partive për të luajtur me kushtetutën si top lecke dhe Ramush Haradinaj i takoi në Berlin kancelaren Angela Merkel. Biseda mes tyre është përqendruar në dialogun Kosovë-Serbi, por edhe në çështjen e liberalizimit të vizave. Sa i takon dialogut me Serbin, theksova se ne jemi për një marrëveshje gjithëpërfshirëse, ligjërisht e detyrueshme përfshir njëjën reciproke në kufit ekzistues, shkruan Haradinaj mbi takimin. Ishim me lajmet shkurt. Faleminderit për vëmendjen. Mirë, faleminderit Erion, vërtet gjithçka është e nevojshme dhe interesante, do kemi mundësi të lidhemi dhe një blog tjetër informativ për që në gjithmonë të informuar, ndërkohë që presim të lidhemi dhe me Eraldin për të marrë dhe të parat e sportit, ne kemi hedhur një pyetje apo jo në Facebook, kështu që është pyetje që sapo ju përmendëm, pra që lexojmë disa komente. Nëse doni apo jo të shihni të publikuara në media këto audio përgjime që janë bërë pjesë tani më si e hetimeve të prokurorisë, po gjithashtu edhe të përmbajtjes së tabloidit gjerman Bild dhe pasaj shumë mediave shqiptare. Si gjykoni ju pra të gjithë këtë debat midis rolit të medias për të informuar publikun dhe sekreteve shtetërore, siç pretendon prokuroria që duhen ruajtur lidhur me këtë hetim. Dhe në fakt ka patur mjaft komente, për shembull Marilda thot, po mos i publikoj media, populli nuk do të jetë fare informuar dhe çdo gjë do mbyllen në heshtje, ashtu si shumë dhe shumë të tjera çështje. Genti thot po thot patjetër që duhet të informojë gjithçka dhe t'i bëhet popullit dhe t'i bëhet gjyq popullor, thot se kanë vjedhur vërtet dhe kanë abuzuar me paratona. Me lopat. Ka thënë gjithashtu, megjithatë, për shembull Mariana ka dhe një opinion ndryshe dhe thot është kthyer media në hetuesi, thot. Kështu që ka dhe sepse media nuk ka, media do të bënte mirë të hetonte ca çështje sa më shumë se që ka hetuar dhe nuk ka hetuar. Unë nuk mbaj mend ndonjë skandal madhor që të ketë shpërthyer nga media këtu, më shumë janë politikanët që akuzojnë njëri tjetrin se do nxjerrin skandale e pastaj to që dalin nga prokuroria dhe hetimet që vijnë. Gjithsesi ka dhe komente të tjera, por mbasi do të kemi mundësi t'i lexojmë edhe më vonë, ndërkohë ju vazhdoni ta shkruani. Shumë mirë, do të lidhemi tani me Eraldin, zënës zotrinj është Erald Kodeli, kolegu ynë që na informon mbi situatat sportive. Ja ku e kemi atje në linjë të drejtë për drejtë. Erald, fjala është për ty. Ju përshëndes Blendi dhe Aulona, përshëndetje edhe ju miq të Dita Jonë A2 CNN. Pas grumbullimit 5 ditor në Frankfurt të Gjermanisë, përfaqësuesja shqiptare u spostua në Reykjavik, një stërvitje me dyert të mbyllura gjatë pasditës së kësaj të endeje, me përgatitjet për parandeshjes të shtunës ndaj Islandës. Trajneri i ri dhe kapiteni Kuqezi, i cili pritet të jetë Elsejt Hysaj, do të dalin sot në konferencë për shtyp në orën 14:30, ndërsa stërvitja zyrtare do të zhvillohet 30 minuta më pas në orarin e ndeshjes. Në Island nuk do të mungojnë tifozët shqiptar, ku fakti interesant është se ata pritet të jenë nga Mbretëria e Bashkuar, nga vendet nordike, por edhe nga Amerika. Kjo pasi udhëtimi nga New Yorku drejt Reykjavikut është më i shkurtër se fluturimi direkt nga kryeqyteti islandez në Tiranë, ku koha e udhëtimit llogaritet në 5 orë 40 minuta. Faleminderit Erald. Mirë, në rregull, mbasi morëm dhe këto informacione, është momenti si përherë t'ju ndihmojmë dhe t'ju informojmë dhe përse takon edhe trafikut në kryeqytet, se si është në këtë orë, është ora 7:11 minuta, një vështrim të shpejtë edhe pse kemi parë nga eksperienca që kaq herë tani më nuk është se ka shumë lëvizje dhe ja ku shikojmë hartën e qytetit, zotrim nuk ka shumë lëvizje me të vërtetë në këto momente. Shikojmë hyrjen atje në rrethotullimin e Shqiponjës, e cila është në kraun majtas lart të ekranit, nëse dalloni atje shikoni pak vishnje në hyrje të rrethotullimit nëse vini nga Durrësi për në Tiranë, e gjithashtu edhe në daljen nga Tirana tek rruga Teodor Keko, pra Unaza e Re. Rruga Dritan Hoxha paraqitet jo keq sot në mëngjes, duket shumë mirë. Shikojmë se pak trafik në kryeqytet mund të dallohet vetëm në rrugën e Kavajës, pra në drejtimin drejt kombinatit, mbasi kaloni mbi kalimin e Unazës së Re, e gjithashtu mund dallojmë pak tek Muzeu Kombëtar. Mbas Muzeut Kombëtar tek semafori ku kjo rrugë pritet me rrugën e Durrësit ka pak trafik në atë segment. Gjithashtu rruga Bardyl paraqitet e ngarkuar, disa prej kryqëzimeve të Unazës në anën lindore, ajo për shembull me rrugën 4 Dëshmorët, si dhe ajo me rrugën Hoxha Tasim,
kanë ngarkesot në mëngjes dhe përveç kësaj, pak do të gjeni edhe tek semafori në Unaz në kryqëzimin me rrugën e barikadat. Atje do të ketë pak pritje. Veç këtyre paraqitet mjaft mirë situata në këto momente në Tiranë, është ende herët, ora tani që flasim është 13 minuta, 14 minuta gati po shkon, 14 minuta, kështu që është ende koha ku ju mund të lëvizni lirisht në qytet. Mirë, ndërkohë tani një tjetër informacion që japim në këtë fillim dite është edhe moti. Mos kujtoni se kemi haruar, sepse është Tanja që na informon, ajo ka dalë nga studio dhe ndodhet në mos gaboj në sheshin Skënderbej për të na dhënë një informacion të zgjeruar për motin, natyrisht për këtë ditë të sotme, por edhe për fundjavën. Tanjën e kemi. Mirëmëngjes, Tanja. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes Aulona, mirëmëngjes Blendi. Tanja, në fakt jemi nga sheshi Skënderbej. Nga sheshi Skënderbej, aty duket që ka diell dhe ti në fakt në parashikimet e tua na kishe premtuar dhe na kishe thënë që do të jetë një javë e gjatë me diell, por jemi kurioz të dimë sa gradë do ngjiten temperaturat. Nuk e di, në zona mbas edhe pak të veçanta ku edhe njerëzit edhe frekuentojnë tani që ngrohet edhe temperaturat. Po, sepse fundjavë, mund të shkosh në Theth. Po, për shembull edhe në Verin, në Theth, në Valbon, Velipoj, Lezhë, nuk e di, a vlen të shkosh nëpër këto vende? Është edhe atje ngrohtë si këtu nga qendra e jugu poshtë? Në fakt, sot, nesër, pas nesër, janë 3 ditë të mrekullueshme moti kthjellët dhe i nxehtë në të gjithë territorin shqiptar. Sigurisht të 3 pasdite do të kenë vranësira lokale në zonat lindore dhe ndonjë shi të izoluar, megjithatë kjo nuk e prish tablon e mrekullueshme të motit këtë fundjavë. Atëherë për temperaturat në zonat veçanta, në fakt, që të mos ndërhyj edhe unë në orientimin e shqiptarëve për të përzgjedhur në fundjavë, megjithatë nga veriu deri në jug temperaturat luhaten, për shembull Thethi apo zonave Albonës luhaten gjatë fundjavës, temperaturat janë shumë fantastike në këto zona, nga 8 deri në 10 gradë gjatë orëve të mëngjesit, pra për të 3 ditët sot, nesër dhe pas nesër, deri në 26 gradë maksimumi në Theth Valbon. Është fantastike kjo vlerë. Po ashtu kemi, po zbresim pak më poshtë, kemi zonën e Velipojës, por edhe Shëngjinin, edhe aty temperaturat sigurisht janë shumë më të larta, nga 18 në 35, madje presim dhe 36 gradë Celsius gjatë ditës diel, po ashtu në zonat lindore temperaturat luhaten nga 11 në 28 gradë Celsius sot, por edhe në 2 ditë të fundjavës. Veçojmë qytetin e Kukësit, i cili do të jetë akoma më i nxehtë, pra unë besoj që Kuksi do ta ka përcej vlerën 30 gradë Celsius gjatë ditës diel, ndërkohë Tirana, Berati, Elbasani dhe Shkodra do kenë vlera pak a shumë të njëjta termike, do të luhaten nga 14-16 gjatë orëve të mëngjesit deri në 35 apo 36 gradë, mbase Berati do ta ka përcej 36 gradë gjatë ditës së diel. Ndërkohë Bregdeti do të jetë në kushte shumë të favorshme, temperaturat maksimale deri në 34 gradë, jo më shumë, pra diçka më freskët paraqitet Bregdeti. Tanja, do të jetë nxehtë me sa kuptuam në Bregdet, por a do të ketë erë, sepse shpeshherë kemi parë që në një stin të tillë shoqërohet edhe me erë, pra të qëndruarit pranë detit. Do të jetë ky problem edhe gjatë fundjavës? Fatmirësisht jo, sepse gjatë verës parametri më problematik për pushuesit është era në Bregdet, sepse mund të kesh kushte të mrekullueshme të motit, por kur ka erë nuk e shijon Bregdetin. Sot dhe nesër nuk ka erë në Bregdet, do të thonë era do të jetë prezente, pa as pak bezdisëse. Fuqizohet shumë lehtë gjatë orëve të mesditës, ndërkohë pas mesditës së të dielës do të ketë fuqizim të erës, kjo fillimisht në brigjet e Jonit dhe më pas gradualisht, por besoj që deri nga ora 1 apo 2 e mesditës së të dielës, shqiptarët do të jenë kënaqur për fundjavë. Kështu që edhe nëse era do të fillojnë ato momente, nuk është se do të jenë shumë problematike. Super. Faleminderit Tanja. Do të lidhemi me Tanja, por janë edhe një tjetër zonë zotrim për të pasur një tjetër informacion mbi motin pak më vonë. Gjithashtu do të jetë një lidhje pra nga jashtë, shpresojmë që të keni kohë, të keni pushim, ta shihoni edhe mungesën e erës në plazh, po kuptuam gjithçka. Kuptuam që edhe nga veriu në jug mund të shijohet shumë mirë paktën këto 2 ditë, kështu që përpiquni të organizoheni dhe të shihoni fundjavën. Data thotë 7 qershor. Domethënë më në fund deri vera data 7 qershor, por në datën 7 qershor kanë ndodhur shumë gjëra të tjera zonë zotrin gjatë viteve dhe shekujve. Do të shikojmë disa prej tyre tani në kjo datë në histori. 1099, kryqëzata e parë fillon në rrethimi i Jeruzalemit. 1340,
Në Holand themelohet qyteti Rotterdamit. Ky vendbanim i quajtur Rote, Balt ose Kënet, daton të paktën që prej vitit 900. Rreth vitit 1150 përmbytje të shumta çuan në ndërtimin e pritave mbrojtëse, duke përfshirë një dig dam në Rote, nga kur jede dhe emri Rotterdam. 1654, Louis XIV u kurorëzua mbreti i Francës. 1692, Port Royal, Jamaica, goditet nga tërmeti. Në vetëm 3 minuta, u shënuan 1600 persona të pajet dhe 3000 të lënduar. 1864, Abraham Lincoln riemërohet president nga Partia Republikane në mes të luftës civile. Me këtë emërim, Lincolnit i jepet mundësia për të përfunduar punën që kishte filluar për ruajtjen e bashkimit të vendit. 1905, Norvegjia prish bashkimin me Suedin, pas disa muajsh tensioni dhe frike nga një luftë e mundshme mes dy vendeve. Bashkimi është krijuar në vitin 1814. 1929, qyteti Vatikanit bëhet shtet sovran. Territori i tij përbëhet nga një enklav brenda qytetit të Romës. Vatikani ka një sipërfaqe prej rreth 44 hektarësh dhe popullsi rreth 840 banor. Kjo e bën Vatikanin shtetin më të vogël, për nga territori dhe popullsia, i njohur ndërkombëtarisht si i pavarur. 1952 lindi Liam Neeson, aktor britanik i nominuar për çmimin Oscar. Ai ishte edhe kandidat për çmimin Golden Globe në 2005 në kategorinë si protagonisti më i mirë në një rol dramatik. 1952 lindi në Stamboll shkrimtari turk Orhan Pamuk, fituesi të çmimit Nobel për letërsi në 2006. 1965 korporata Sony nxjerr në treg pajisjet e regjistrimit video me çmim $995. Më vonë regjistrimi i videokasetave u zvendësua gjërësisht nga formate kasetash digjitale. 2001, Tony Blair fiton në zgjedhjet e përgjithshme. 2008, Hillary Clinton pezullon fushatën presidenciale të saj. Okej. Jagu e pam edhe këtë datë në histori, zënë zotrin tani shkoa për të parë disa prej titujve kryesor që vinë në mediat online në këto momente, ne do të shkojmë tek a2cnn.com fillimisht. Po ja ku e kemi dhe faqen e televizionit ton, faqja kryesore në qendër të vëmendjes, përgjimet e publikuara nga Bild, Meta, urdhri prokurorisë intimidon median e lirë. Pra, është ky lajm që vjen nga presidenti, ndërkohë që mund të ndjekim dhe të tjera informacione, ka qenë i ftuar tek përballë Endri Gjafos para Nart Doka, kur mund të lexojmë disa prej deklaratave të tij, negociatat, ai ka thënë ja deri ku shkon lidhja e Ramës me Sorosin. Gjithashtu, sipas Ndokës, Rama e di, negociatat nuk hapen, i ka kërkuar Merkelit mos ta bëj publike. Dhe për sa i takon në shtyrjeve të zgjedhjeve për 6 muaj, Ndoka shprehet Meta personazh që merr vendime të guximshme. Por mund të lexoni gjithashtu përgjimet sqarimi prokurorëve. S'kishim qëllim kufizimin e lirisë së medias. Apeli ambasadorit italian, 20 milion euro presin projektet për të financuar. Mjekët braktisin Shqipërinë 150 largime çdo vit, Gjermania shteti më i pëlqyer. Holanda i mbyll derën Shqipërisë, blok ka ende rrugë të gjatë. Por mund të lexoni gjithashtu për të rikthyer sërish pra dhe Nart Ndokës dhe deklaratave të tij tek i ftuari i Endri Gjafos, ka përgjime edhe për Ramën, sipas tij, të gradohet kush nxori dosjen. Pra është kjo deklarata e Nart Ndokës mbrëm në A2CNN. Dhe Ilir Ndrazhi për A2CNN, mandati është i imi, nuk i kam takuar kur Avdylajt. Dhe kalojmë pastaj tek lajmi i fundit që vjen nga sporti, treluanët bien në fushën me tulipan. Pra është kjo që vjen nga sporti dhe gjithçka tjetër, si shikoni ka edhe fragmente nga emisioni ynë dhe nga edicionet e lajmeve të pasqyruara gjithçka pra në faqen e a2cnn.com këtë mëngjes. Kujtoj edhe një herë tjetër të shkarkoni dhe aplikacionin e A2CNN gjithsesi. Por ne ecim më tej. Do të ecim më tej dhe do të shkojmë në një tjetër media, është Panorama, tani në mëngjes shikojmë disa prej titujve kryesor atje, është një sherm midis Aurel Pesarit dhe kryeministit Rama, pra me gjithë fjalët e pahishme që s'pe përmendim këtu, po ajo zë edhe vendin e parë në faqen e Panoramës sot në mëngjes. Analisti zbulon përgjimet e reja të dosjes 339, janë 2 ministra që flasin në telefon, thot Lorenz Vangeli, pra në studion e Opinion mbrëm në darkë. Ndërkohë Rama tregon skemën se si do t'i mbrojë zgjedhjet më 30 qershor, do të filmohen të gjithë, pra është skenari Big Brother që është prezantuar nga kryeministri Rama që do t'i filmoj të gjithë
në datën 30 qershor. Ka përgjime të tjera me eksponent të botës së krimit, Habib Banjush Dako. Mund të ketë, është ai pra që nuk e mohon se mund të ketë edhe të tjera përgjime me të tjerë eksponent të botës së krimit, cilët me sa duket kanë komunikim të vazhdueshëm dhe normal. Banjush Dako nxjerr bllop Edi Ramën, Avdylajt simpatizant të Partisë Socialiste. Kryeministri Rama dhe kryebashkiaku i Durrësit Banjush Dako, të ftuar në 2 emisione të ndryshme, kanë dhënë informacion i cili konflikton njëri tjetrin, pra. Përgjimet, Spartak Ngjela, nëse do t'isha si Rama, do t'jepja dorëheqjen, por këta japin vetëm dorëheqjen kur shkojnë para gjykatës. Dhe fundit, Fevziu bën për ujë të ftohtë Banjush Dakon. Nuk ka njeri stomak të më thot mua të mos bëj këtë gjë. Është liruar goja fare, do të thënë, në mund të themi 2 fjalë për këtë, dhe gjua që përdoret në studio, me ato lloj banalitetesh e vulgaritetesh që ne gjithë dim e njohim, se nuk po na bën përshtypje ndonjë gjë, po është për ata që janë më të vegjël, që janë gjithashtu para ekranit dhe familjarët e tjerë, është thjesht e pahishme dhe sikur është lëshuar tani fare, sikur i kanë lënë nervat. Dhe ashtu më pastaj kur i lexon edhe të shkruara në shtypin e ditës dhe të duhet edhe ti lexosh dhe ti komentosh, është akoma dhe më e vështirë, kështu që na besoni që nuk është kaq e thjeshtë. Megjithatë, ecim në një tjetër media online, jemi tek Mapo dhe titulli kryesor, Vangjeli ka edhe një dosje 613 kg ku do të dalin deputet të PD-s. Pra, është kjo një tjetër deklaratë e bërë nga gazetari Lorenz Vangjeli. Shpërthen tritoli në oborin e shtëpisë së Berti Taulaut. Ndërkohë vazhdojmë më tej, Rama skandali është se dosja u mbajt 2 vite për shantazh politik. Sfida Banjush Dako, vërtetoni telefonatën time me Astrid Avdylajn, pra është kjo çka i ka thënë. Ndërkohë Peter Tide do publikoj materiale të tjera nga dosja 339-1. Pra deklarat e gazetari gjerman i cili nxori pikërisht pra përgjimet. Ndërkohë Rama përplaset me pedagogun, nuk jam kryeministër në hall. Mund të lexoni gjithashtu Rama, Dako qytetari i lirë nga përgjimet nuk rikandidoi për bashkinë. Dhe bektashin të politikës mos e humbi shpresën e fundit të kombit. Pra, janë këto të tjera deklarata që vinë, por mund të lexoni të tjera gjithashtu përgjimet. Braçe akuzon ish kreu në prokurorisë së krimeve të rënda. Mund të lexoni ndërkohë dhe të tjera nëse ecim pak më poshtë tek ministri Cakaj, pra Cakaj i kërkon ministrit holandez çeljen e negociatave dhe të tjera natyrisht lajme që vijnë nga politika dhe jo vetëm janë të besoj të bollshme në faqen e parë të Opinion, mund të faqet të Mapos, por natyrisht edhe nga reflektuar dhe nga emisionet Opinion dhe jo vetëm, pra që kanë qenë brëm në darkë, sepse ka patur një bum programesh televizive dje. S'ka pas një bum, ka pas një bum programesh dje dhe dje. E vërtet, sepse nga njëra anë ishte Daku, nga njëra anë ka qenë Rama, e tjera, kështu që midis të dyve. Po, le të shikojmë se çfarë ka Java News në këtë moment e zonë zotrinj. Rama asnjë negociat deri më 30 qershor. Grupe kriminale dhe njerëz të paguar do të prishin zgjedhjet, është çfarë qëmton Java News nga citimet e kryeministrit Rama. Rama 30 qershori nuk diskutohet, nëse zgjedhjet bëhen sot fitojmë më thellë se në 2017. 339 u përdor për biznes. Braçe nxjerr emrin e prokurorit, shiti përgjimet. Dako, një njeri i lirë të hetohet. Rama, urdhër absurd i prokurorisë për të ndaluar mediat. Pra kryeministri i është bashkuar korit atyre që kanë quajtur absurde kërkesën e prokurorisë për mos publikim të materialeve video apo audio. Është gjithashtu një titull tek Java News, sot bilanci i tërmeteve në Korçë, kryebashkiaku Filo, dëmet llogariten mbi 2 miliard lekë dhe e fundit që lexojmë dosja 339, Meta i shqetësuar për lirinë e medias, prokuroria synojmë ruajtjen e sekretit hetimor, pra ruajeni sekretin hetimor të dashur prokuror. Edhe zgjidhni shumë çështje natyrisht. Mirë, ecim më tej, ndërkohë vazhdojmë një tjetër media online në këtë mëngjes, jemi tek shqiptarja.com dhe titulli kryesor të saj. Audiopërgjimet Rama, Banjush Dako i lirë të hetohet. Dosja 339 e mbajtur në sirtar për shantazh. Ndërkohë Dako, përgjimi i manipuluar, s'kam folur me Avdylin dhe Erion Braçe, audiopërgjimet u shpërndan nga Besim Hajdermataj, pra është kjo një tjetër akuzë që vjen nga zëvendës kryeministrit, ndërkohë që ne ecim pak më poshtë dhe shikojmë të tjera lajme që vjen në shqiptarja.com këtë mëngjes. Polonia letër Bashkimit Evropian hapni negociatat për Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut në qershor. Mund të lexoni gjithashtu Soreka, intervistë për De Welt, Shqipëria ka bërë progres të konsiderueshëm. Ndërkohë mund të lexojmë më tej, Rama, opozita po e bën Shqipërinë dele të zezë, zgjedhjet do bëhen në 30 qershor.
Mund të lexojmë gjithashtu aksidente rreth rrotullimi i Tegut, humbi jetën një person, pra është ky lajm që është raportuar mbrëm në darkë. Skënder Gjinushi i largohet nga Partia Socialdemokrate, ja kush e zvendëson, pra jemi akoma në temën e politikës, ndërkohë që mund të lexojmë dhe të tjera lajme, aktualitet, misteri i Bildit që botoi përgjimet, ka 2 vjet që gazetari i Bildit që botoi përgjimet ka 2 vjet që nuk hyn në Shqipëri. Ku i gjeti? Pra është kjo pyetje që ngrihet në shqiptarja.com, ndërkohë sërish nga politika meta kundër prokurorisë, mos i mbyllni gojën medias për përgjimet e Bild. Pra janë këto shkrimet kryesore që mund t'i gjeni sot në mëngjes në faqen online të shqiptarja.com. Ne ecim më tej. Okej, le të shkojmë tuti dhe shkojmë edhe titujt tek reporter.al sot në mëngjes. Televizionet nxjerrin në shitje hapësirën editoriale në fushat. Televizionet vijojnë të ofrojnë hapësira editoriale me pagesë për parti politike dhe kandidat gjatë fushatës për zgjedhjet e 30 qershorit, një praktik që sipas ekspertëve e cënon profesionalizmin, tradhton publikun dhe i bën mediat të paafta të kërkojnë llogari nga politikanët, është çfarë shkruan Birn sot në mëngjes. Gjykata e Lezhës e mbingarkuar me çështje, është një tjetër titull nga vendi, ndërkohë drejtuesi i prokurorisë së Krujës, Petrit Çano, përballet me vettingun, është një tjetër titull interesant tek reporter.al dhe nga rajoni lexojmë tha që emëron fshehurazi si këshilltar të dënuarin për krime lufte dhe Freedom House, Vučić ndjek shembullin e Orbanit për kontrollin e mediave. Këto janë çfarë lexojmë në reporter.al sot në mëngjes, ne shkojmë më tej në një tjetër media. Ecim më tej ndërkohë dhe do të jemi tek monitorit tek analizat e ekonomisë dhe biznesit, shoqata e investitorëve të huaj, klima e biznesit e pafavorshme, problem monopolet dhe korrupsioni. Mund të lexoni gjithashtu nisin punimet për zgjerimin e Hotel Tiranës, ja si do të jetë kulla e re me 30 kate. Lexojmë më tej në monitor, kalaja e Lezhës, pjesë e grantit 5 milion euro për ringjalljen e turizmit të kështjellave në Ballkan. Rriten kompensimet për vonesat e avionëve si u nda tregu i fluturimeve në prill. Stop telefonatave bezdisëse për telemarketing, AKEP do të ndërtoj regjistrin që i ndalon. Pra, është kjo një analizë që vjen në monitor. Ikën dhe e 4-ta, Bankës së Kreditit i hiqet licenca. Shqipëria mbahet me 12 banka. Mund të lexoni dhe tjetër në të fundit pra nga vendi në monitor, dobësimi euros bën më të lira importet, çmimet e tyre ranë me 1,4% në mars. Kalimi në sit i koncesioneve, MIE, pra është Ministria e Energjetikës, pra 27 kontrata për 80 hece do të prishen, pra është Ministria e Infrastrukturës dhe Energjisë që pra ka dalë të enjte me një deklarat për shtyp pra në lidhje me hecet dhe kontratat që me sa duket do të anullohen. Ne vazhdojmë më tej me mediat online. Okej. Shohim tani faqen e koha.net zotrin Kadaj Bujupi. Gjermania konfirmoi se nuk do të ketë shkëmbim territore, është tema pra që trajtohet atje tek koha.net, ndërkohë surroi të rishikohet procesi i kaluar i dialogut, është sugjerimi pra nga zoti Veton Surroi. SBA-ja do e mos marrëveshjen do e mos pra marrëveshjen Kosovë-Serbi është këmbgulja e Shtetet Bashkuara të Amerikës që zë fokus këtu mbi një marrëveshje që do të ishte njohja reciproke në këtë rast pra edhe e Serbisë për Kosovën dhe do të mbyllte shumë çka midis dy kombeve. Hoxhaj kundërshton idenë e Unionit Ballkanik, nuk na duhet një Jugosllavi e re sipas tij. Ndërkohë Holanda mposhtë Anglin pas vazhdimeve arrin finalen e Ligës së Kombeve. Veprimi i Dačićit e ka hidhruar SBA-n, është një tjetër titull te koha.net dhe e fundit që lexojmë këtu, Kosova Under 21 nis me një fitore të thellë në kualifikimet për në Evropian. Mirë, ecim më tej tani e vim një vështrim dhe mbi shtypin ndërkombëtar si për herën e zgjedhim CNN për të parë se çfarë ka interesante atje dhe ka gjithmonë gjëra interesante për të lexuar. Shikojmë në qendër të faqes së CNN-it këtu që flitet se një aktor shtetëror është mbrapa sulmeve të depozitave, të tankerave, pra janë disa sulme që janë bërë përgjatë brigjeve të Emirateve të Bashkuara Arabe në maj dhe duke sikur janë pjesë e një operacioni të koordinuar dhe të sofistikuar, siç thot tani Arabia Saudite dhe Norvegjia. Pra dyshohet që këto sulme mbi këto tankera, mbi këto depozita nafte të jenë të koordinuara dhe të organizuara nga një shtet, por në brendësi do të mundsoj leximi i tij pra edhe se kush dyshohet të jetë
pas tyre. Trump flet për Nancy Pelosin, ajo është një grua e pist, është hakmarrse, një person i tmerrshëm. E ka quajtur kryeministri pra zonjën Pelosi, lideren e demokratëve në Kongresin Amerikan dhe kundërshtaren e tij të parë politike, për sa i përket politikave brenda në Shtetet Bashkuara të Amerikës. Gjithashtu shikojmë se si Kina i ka dërguar një mesazh popullit të vet, pra Shtetet Bashkuara të Amerikës janë një vend i keq, mos shkoni atje. Dhe nëse doni, tek CNN në qendër, do të mund të shikoni të parën pishin, e cila është kjo që quhet Infinity, pra me atë vijën e horizontit, nëse klikojmë në të do të shikojmë, kjo është e para në botë me një pamje 360 gradë, pra ti mund të vish vërdall, dhe me sapo shikoj, unë nuk e kam qëmtuar më parë këtë, por nëse nuk gabojmë, duke sigurisht Londra. Nëse jam i sigurt, sa më duket si lumi tamizat. E çrëndësi ka kjo, është e dukshme? Po pra, unë këtu po përqendrohem tek pishina, që po më tundon tema. Nëse më ta ulim pak më poshtë, shikojmë ka edhe tjera pamje të kësaj. Shumë e bukur, vërtet. Është sa interesante. Pra dukesh edhe nga poshtë. Në Londër që kërkam me qëra fjala. Shumë interesante. Pra, super, kështu që kur të jemi njerëz tjetër në Londër. Me sa duket ja vlen shumë e bukur tani që edhe temperaturat rriten, tundimi është shumë i madh. Mirë, në rregull. Atëherë, kjo ishte gjithçka për sa takon edhe mediave online. Ju lëm në shoqërinë e fotove të një dite më parë dhe do të qëndrojmë këtu në atmosferën ndërkombëtare, sepse do të jemi bashkë me Rozalba Bejdun si çdo të premte për të bërë një analizë të shkurtër të ngjarjeve më të rëndësishme të kësaj jave, pra çfarë ka ndodhur në botë. Pra shumë shpejt jemi këtu me Rozalbën në A2 CNN në Dita Jonë. Me që po flisje për verën e Olona Minga, ishte një gorrill në parku në kopshtin zoologjik në Prag që lëpinte një copë të madhe akulli për të freskuar. Ishte shumë interesant. Dhe kishin vënë edhe ca fruta në të, në mënyrë që ajo të kërkonte fruta dhe të vazhdonte të freskojnë. Kur thoja që më tundon se vera është përpara, pas asaj pishinit që pam, nuk është se kisha këtë imagjinat. Jo, po thosha është vap edhe në Prag. Se dhe gorrilla ka nevojë për akull tani. Okej, në rregull. Atëherë siç thamë dhe para se të ndaheshim në këtë hapësirë të shkurtër, do të flasim për ngjarjet ndërkombëtare. Kemi si për Rozalba Bejdun çdo të premte këtu me ne, e cila përveç sharmit saj, sa herë që vjen këtu në studio, na informon me mjaft vëmendje dhe me mjaft profesionalizëm për sa takon edhe ngjarjeve që vinë nga arena ndërkombëtare. Apo Rozalba, kemi këtë radhë Trumpin është kryesori, Trumpi dominon. Në fakt nuk ka pasur ngjarje të mëdha, ka disa javë në arenën ndërkombëtare, por edhe ato ngjarje që kanë Trumpin si protagonist. Presidenti amerikan duket se është ai që lëviz ujërat në politikën ndërkombëtare dhe vazhdon ta bëjë. Është bota e Trumpit, mund të themi tani, bota e trumpizuar për të më të paktën. Le të shohim një kronik që Rozalba ka përgatitur që na fut në këto tema, pra të ngjarjeve kryesore që ndodhen në botë këtë javë dhe rikthehemi këtu në studio për të diskutuar pak.
Presidenti Amerikan Donald Trump zhvilloi një vizitë traditore në Britaninë e Madhe. Tonet miqësore në bisedimet me kryeministren në largim Theresa May ishin në kontrast me retorikën e ashpër që kreu i Shtëpisë së Bardhë përdori kundër kryebashkiakut të Londrës Sadiq Khan, të cilin e quajti një humbës të madh. Lufta e fjalëve mes të dyve dhe protestat masive eklipsuan vizitën traditore të presidentit. Një seri imazhesh qesharake të Trump mbushën Londrën, por numri 1 i Washingtonit u përpoq të çdramatizonte klimën jo miqësore kundër tij në Mbretërinë e Bashkuar. Bota kujtoi këtë javë 75 vjetorin e D-Day, dita e zbarkimit të trupave aleate në Normandi, si pjesë e operacionit më të madh ajror, detar dhe toksor në histori. Ceremonit përkujtimore nisën në Portsmouth të Britanisë së Madhe, nga edhe u nisën 10 mira ushtarët. Në ditën e dytë aktivitetet u zhvendosën në Normandi, të pranishëm udhëheqës botror dhe veteran lufte. Mes përplasjeve të vazhdueshme tregtare me Shtetet e Bashkuara, Kina kthen syt nga Rusia. Presidenti Xi Jinping zhvilloi një vizitë traditore në Moskë, e fokusuar tek tregtia dhe marrëdhëniet mes dy vendeve. Jinping e cilësoi numrin 1 të Kremlinit Vladimir Putin si mikun e tij më të ngushtë. Okej, kemi gjithë këta burra shtetesh që takohen andej, takohen këtej, shumë burni, po e quajmë në këtë javë, dhe në qendër të saj, siç ti e përmendën vetë, është zoti Trump, presidenti i Shtetet Bashkuara të Amerikës, i cili vinte në të parën vizitë shtetërore kaq zyrtare në Britaninë e Madhe. Po e shikojnë edhe në lajmet e tjera, kishte marrë me vete dëndur, vajzën, të gjithë, domethënë të shkuar atje, dhe kishin zënë një kështjell të tërë, pra ku i kanë mbajtur a një hotel të Londrës ku kanë dhënë atje. Si shkoi kjo vizitë? Se u prit me të mira dhe me të këqija. Me të mira dhe me të këqija. Përpara se të zhvillohej vizita, londinezët dhe britanikët nëpër sondazhe treguan se nuk e pëlqenin Donald Trump, nuk ishte në një farë mënyrë i mirëpritur nga populli presidenti amerikan, pati kritika mbi planet e qeverisë për të shtruar presidentit amerikan tapetin e kuq, Sadiq Khan edhe Jeremy Corbyn nuk e deshën këtë gjë, megjithatë Britania ja shtroi tapetin e kuq Donald Trumpit, u prit me ceremoni madhështore me një banket nga mbretëresha Elizabeta, më pas pati takime me lider ndryshëm, me kryeministrin Theresa May, e cila është në ditët e fundit të saj. Sot kryeministra ka njoftuar dorëheqjen. Në fakt, nisi vizita, Donald Trump e nisi vizitën me një sulm të ashpër, do të thoja, ndaj kryebashkiakut Sadiq Khan. Në Twitter. Pa mbërritur ende, pak para se avioni i tij të ulej pranë aeroportin e Londrës, e cilësoi një humbës të madh kryebashkiakun Sadiq Khan. Kanë pasur përplasje edhe në të kaluarën për çështjet e migracionit, dhe duket se si një president që nuk i do kritikat, nuk e vlerësoi shumë Donald Trumpi atë thirrjen e Sadiq Khan për të mos i shtruar tapetin e kuq presidentit. I tha kryebashkiakut Donald Trump të merret me punët e veta, pasi ke shumë probleme, nuk e ke udhëhequr Londrën ashtu siç duhet, dhe ka vijuar lufta e fjalëve. Ky është kundërpërgjigjur duke e cilësuar një 11 vjeçar, pra një president me 31 11 vjeçari dhe një imazh të së djathtës ekstreme në botë. I tha që ti mund të ishe fare mirë një imazh për posterat e së djathtës ekstreme. Megjithatë, edhe populli londinez nuk ishte kaq shumë bujar ndaj Trumpit apo jo? Nuk e ka mirëpritur në fakt, nuk e ka dashur vizitën e Trumpit populli Londra dhe Britania e Madhe. Organizuan protesta të mëdha në shumë qytete dhe ishin protestat më të mëdha kundër një lideri tuaj që vizitonte vendin. Dhe nuk është hera e parë, në Britaninë e Madhe këto kanë ndodhur edhe më herët. Kjo ishte vizita e tij e parë shtetërore, por jo vizita e tij e parë si president. Ka vizituar, po ishte takuar edhe me kryeministren Theresa May dhe me mbretëreshën, po ishte një vizitë private, si thua, nuk ishte shtetërore. Megjithatë protestat ishin të mëdha, ju kushtua një vëmendje shumë e madhe protestave, pati sloganet Tullumbaci i madh me Trumpin, me Pelena, dhe gjithashtu një tjetër statuj gjigante që e tregonte presidentin me pantallona të ulura në një tualet prej Floriri, ndërsa postonte në Twitter, dhe organizatori tha që ky është imazhi që ne kemi për Donald Trumpin, pikërisht një president që gjithë ditën e kalon duke postuar në Twitter dhe duke shkruar budallëqe në Twitter. Kush që organizon këto protesta anti-Trump? Është Partia Laboriste? E di që në njërën prej tyre Jeremy Corbyn kishte mbajtur një fjalë, por nuk kishte ai që organizonte vetë. Është shoqëria civile në fakt vendi. Jeremy Corbyn mbajti një fjalë, por nuk kishte ai organizatori, dhe me që jemi te Jeremy Corbyn, pikërisht fakti se udhëheqi, si thua, doli përpara protestuesve për të mbajtur një fjalim, Trump nuk e vlerësoi këtë gjë as pak dhe refuzoi të takonte, nuk
hoqi dorë pra presidenti amerikan nga këto politikat kontroverse, duke refuzuar të takonte pra liderin e opozitës, të cilin e quajti një person negativ. Megjithatë, kjo retorik randesh, si thua, retorika e ashpër që përdorin fillim të vizitës, me takimin më vonë me kryeministren Theresa May, ndryshe nga më herët, kur Donald Trump e kishte kritikuar zonjën May shumë e ka kritikuar për mënyrën se si e ka menaxhuar Brexit, këtë herë kishte tone më të buta, ndoshta nga që May është në largim. Do ikte, kështu ka thënë po e kursej. Për mesazhin tha je një negociatore më e mirë se sa unë, megjithatë kishte thënë porosin që tani e zbuloi May, kishte thënë përpara në fakt, duhet kishte ndjekur këshillën time, i tha që ta padisje Bashkimin Evropian. Një mesazh kontrovers që nuk i shkon një presidenti amerikan në Britaninë e Madhe të përcjelli mesazhe të tilla përçarëse për institucione të tilla siç është Bashkimi Evropian. Një partner duhet ishte, siç ka qenë për presidentin Obama dhe presidentë tjerë në të kaluarën, Bashkimi Evropian, partneri më i rëndësishëm, aleati më i ngushtë i Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe më i madh dhe më i fuqishëm. Dhe këtu përfshihen Gjermania, Franca dhe Trump nuk ja përton fare që ti sulmoj ti kishit hedhur në gjyq ata. Një mesazh i fortë, duke mbajtur anë në një mënyrë tipike. E vërtet. Pati gjithashtu momente tjera në kontroverse gjatë vizitës së Trumpit, nuk hoqi dorë presidenti nga vesi për të ndërhyrë në politikat e brendshme, diçka që vetë ai nuk do kur e bëjnë me Shtetet e Bashkuara, por nuk heziton ta bëj. Ndërhyri në çështjen e Brexit, kur i tha që Brexit është gjëja më e mirë për Britaninë e Madhe, është një shtet i cili duhet të ketë identitetin e vet, nuk duhet të ekzistojë më brenda Bashkimit Evropian. Përcolli gjithashtu mesazhe lidhur me zgjedhjet britanike, pasi për pasuesin e Theresa May, duke shprehur mbështetjen për Boris Johnson, i cili është një prej kandidatëve kryesor, tha unë e mbështes, ai mund ta bëj punën, ndërkohë që zhvlerësoi një kandidat tjetër siç është Michael Gove, duke thënë që nuk e njoh, nuk e di se mund ta bëj punën, por unë jam për Boris Johnson. Nuk hoqi dorë pra as këtë herë nga ky ves që ka Donald Trump për të ndërhyrë në politikat. Kam përshtypjen që është më shumë se ai, më duket se ky llogarit gjërat, po ne nuk e kuptojmë. A thua? Po ishte një takim që kishte bërë bashkë me kishte Melania Trump me vete dhe takon njërin nga veteranët e luftës së dytë botërore, një 93 vjeçar britanik, i cili mbasi i jep dorën presidentit, shikon nga Melania thotë sikur tisha 20 vjet më i ri. Edhe Trump që i thotë po kishe do të kishe përballuar, i thotë. Ne po bëja llogaritë që ai do të kishte qenë 73 vjeç nëse do ishte 20 vjet më i ri, ndërkohë që presidenti është 72. Dhe Melania 49. Është vërtet, është vërtet. Dhe kalojmë pastaj tek festimet për D-Day, e cila është ngjarja e dytë e rëndësishme, do të thoya ngjarja më e rëndësishme e kësaj jave. Është momenti kur Europa dhe Shtetet e Bashkuara kujtojnë pra aleancën transoceanike e cila si thuash i dha fund luftës së dytë botërore. U mblodhen të gjithë liderët botëror, fillimisht në Portsmouth të Britanisë Madhe, nga unisën edhe trupat aleante në drejtim të Normandisë. Dhe pastaj një ditë më vonë në 6 qershor u mblodhën në Normandi, pra, pikërisht ku zbarkuan rreth 160.000 trupa, ishin të shumtë liderët botëror, nga Angela Merkel, Emmanuel Macron, Theresa May, Donald Trump. Mesazhet si çdo vit, mesazhet në këtë ditë të rëndësishme për historinë e botës janë ato mesazhet e unitetit, mesazhet e rëndësisë së një aleance, të aleancave transoceanike, pra të cilat i kanë mundsuar botës paqen përgjatë këtyre 75 viteve. Por më shumë se sa kur këtë herë mesazhet ishin më të rëndësishme, u duk sikur liderët europian u përpoqën të lëkundnin skepticizmin e presidentit amerikan Donald Trump në një ditë të shënuar për ta bindur pra se mbi rëndësinë e aleancave mes Shteteve të Bashkuara dhe Shteteve të BE-s, të cilat duhet të vazhdojnë të jenë të palëkundura pra përballë kërcënimeve në rritje që vijnë nga Rusia, nga Kina, nga rritja e populizmit dhe nga konkurenca pra që vjen nga lindja. Pati mesazhe, duket europianët u përpoqën të jepnin një leksion historie presidentit amerikan Donald Trump, që nga mbretëresha Elizabeta, e cila në banketin shtetëror pra vlerësoi dhe tha që dita D-Day është dita, tha, kur ne kujtojmë rëndësinë dhe qëllimin e këtyre aleancave dhe institucioneve që pasuan pra luftën e dytë botërore dhe që u krijuan me sakrificën e këtyre ushtarëve që ranë luftë pra për hir të lirisë, dhe të kuptojmë rolin e tyre sot dhe se sa i rëndësishëm është ky rol. Më fal, nëse heq një paralele të vogël me se edhe këtu është luftuar dhe këtu ka pasur dhe ne e kemi kthyer edhe debatin mbi luftën nacionale shqiptare në një çështje politike shumë të rëndom, po marrim shembull nga se si përkujtohet 75 vjetori dhe djemt që lanë jetën në ato brigje të Normandisë 75 vjet më parë, pra sot në botë. Dhe se si prej kësaj vjen edhe çfarë ngrihet më vonë, si thua, themelet janë gjithmonë respekti ndaj sakrificës edhe atyre që luftuan. Kështu që
Është rëndësishme. Edhe për ata të rinj që na ndjekin tani e thonë ç'është kjo? Është rëndësishme Saving Private Ryan dhe ishte një film i mirë për të parë. Dhe është rëndësishme tani pikërisht Blendi sepse tani që edhe veteranët ishin të pranishëm dhe veteranë, 170 veteranë janë shumë të vjetër dhe duke qenë po të kurret numri i tyre dhe duket sikur po zbehet edhe kujtimi i rrezikut dhe i tmerreve të përjetuara nga fashizmi i asaj kohe dhe duket sikur i ka harruar Europa dhe bota, po i harron gjithnjë më shumë dhe kjo ka sjellë rritjen e populizmit dhe pikërisht prandaj është më rëndësishme se kur për liderët botror të tregojnë pra rëndësinë e aleancave. Dhe vetë Donald Trump, më fal Aulona, desha të thosha që për herë të parë Donald Trump ndoshta i frymëzuar nga konteksti, përcolli një mesazh të rrallë, vlerësoi të gjithë analistët edhe ata që e kritikojnë, thanë se vlerësoi me fjalët e duhura, përdori fjalët e duhura për të vlerësuar veteranët e rënd, duke i quajtur si amerikanët më të mëdhenj që kanë jetuar ndonjëherë. Ndoshta ishte konteksti se gjendesh përpara varreve të aq shumë ushtarëve të vrarë, sigurisht emocionet janë të mëdha. Dhe përcolli dhe mesazhin më të fortë në mbështetje të aleancave pra transoceanike, pra në shërbim të paqes, jemi më të fortë se kurtha, aleanca jonë është e pathyeshme. Ishte një mesazh që duket sikur zbuti pak ankthet e europianëve që janë shtuar me deklaratat e presidentit amerikan Donald Trump që ka vënë në dyshim edhe ekzistencën e NATO-s dhe institucioneve të tilla si BE. Edhe ndërkohë që bëheshin këto festime diku tjetër në një anë tjetër të globit, bëheshin një tjetër takim apo jo? Një tjetër takim, janë dy të fuqishmit e tjerë të globit, do të thoja. Çfarë zinte midis këtyre të dyve? Janë pikërisht ata për cilët Europa druhet, dhe tani dhe presidenti amerikan Donald Trump, në kohën e luftës tregtare, e cila shpresohet gjithnjë më shumë me Shtetet e Bashkuara dhe Kinës, Kina, Xi Jinping i kthen syt nga aleanti më i ngushtë që është Vladimir Putin, pikërisht ndërsa Europa dhe aleantët takoheshin pra në Normandi për të kujtuar D-Day, këta të dy u takuan në Moskë në një vizitë gjithashtu 3 ditore, ku presidenti Xi Jinping i shprehu dashurinë, si thuash, presidentit Putin, duke i thënë që je miku im më i ngushtë, nuk ka njohur bota aleancë më të madhe se ajo e jona, përmendën nënshkruan një sër marrëveshjesh tregtare në përballë pra luftës që po zhvillohet në Shtetet e Bashkuara. Shohim edhe këto imazhe që ti na ke sjellë, të cilat tregojnë për nuk do ta quaj pompozitetin, por për rëndësinë që është dhënë. Pra, shkoj flamurit janë 4 metra apo 5 ndoshta të lartë mbi kokat e 2 liderëve dhe gjithë kjo sallë gjigande dhe gjithë ata njerëz që rreshtojnë aty për t'i dhënë solemnitet, po e quaj këtë. Çfarë simbolizon kjo? Një aleancë e cila i bën kashillik, po e quaj asaj tjetër që sapo thamë? Vërtet, Rusia dhe Kina e ndjejnë veten më të përjashtuara se kur nga Europa dhe nga Shtetet e Bashkuara nga perëndimi. Kanë 5 vite në fakt që po përpiqen të demonstrojnë këtë ngushtimin e aleancës mes tyre, që kur Europa dhe Shtetet e Bashkuara intensifikuan sanksionet ndaj Rusisë për çështjen e Ukrainës, dhe gjithashtu që prej luftës tregtare që ka nisur Shtetet e Bashkuara, por edhe Europa për lidhur me Kinën, për konkurrencën, kështu e kanë ndjerë nevojshme ta tregojnë edhe më shumë aleancën e tyre, për të thënë që neve jemi të fuqishëm kështu siç jemi me njëri tjetrin dhe duke nënshkruar edhe në marrëveshje të rëndësishme tregtare. Megjithatë, do të thoja që edhe statistikat tregojnë që janë vërtet kanë raporte të rëndësishme këta dy vende. Kina është eksportuesi më i madh i Rusisë dhe anasjelltas, tregtia midis tyre është shumë e rëndësishme. Megjithatë, pikërisht momentin që zhvillohej ky takim, ka pasur edhe disa lufta e Kinës ndaj Shtetet e Bashkuara është intensifikuar ndjeshëm, propaganda kundër Kinës, u lëshuan disa paralajmërime një ditë më parë ndaj shtetasve kinez nga ministri të ndryshme kineze, që paralajmërojnë shtetasit të mos udhtojnë në Shtetet e Bashkuara, duket një propagandë e egër kjo në kundër përgjigje të tarifave që Kina ka vendosur, Shtetet e Bashkuara kanë vendosur ndaj Kinës. Frenimi i turizmit kinez. Frenimi i turizmit, mos shkoni sepse ekziston rreziku i plaçkitjeve, i vjedhjeve, i vrasjeve. Gjithashtu paralajmërojnë studentët kinez, të cilët përbëjnë dhe numrin më të madh 30% të studentëve të huaj aty në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, që të mos aplikojnë më për bursa për studime janë shtetit, pasi ekziston rreziku i vizave, ka probleme dhe... Pra duke që kundërshtia dhe përplasjet në Amerikën i kanë bërë të dy bashkë. Vërtet. Të shikojmë se ku do të shkoj kjo aleancë, apo mund të prishë ekuilibrin. Nga ana ekonomike, po ta marrësh, Rusia është ende shumë e dobët, e pa krahasueshme me ka prodhime brenda bruto të Holandës, një vend i vogël, kështu që nuk është se mundi të zvendësoj Amerikën Kinës për sa i përket tregjeve ku ajo ka shitur mallat e saj.
Po le të shpresojmë që këta janë gjithë burrat mençur e dashur dhe kjo dashuri që ndihet në ajër të triumfojë. Ajo është çfarë rregullon gjatë. Rosario Beto, shumë faleminderit. Ne Rosario ne takojmë çdo të premte se zotrin këtu në Dita Jonë. Ajo është gazetare e botës në CNN dhe një to ngjarje në detaje na i ofron për ju e për ne gjithashtu është bisedë shumë e këndshme. Tani do të shkojmë takojmë edhe një herë me kolegun tonë Erion Dushi, i cili do na presë në redaksinë e lajmeve për të patur një blog të dytë informativ. Kemi hyrë tani në ciklin e dytë të informacion. Për të informuar, ndërkohë kujtojmë edhe një herë tjetër dhe komunikimin tonë virtual pra në Facebook, kemi dëshirë të dimë edhe opinionin tuaj se çfarë mendoni pra se media duhet të publikojë përgjimet apo të ruajë sekretet hetimore, pra është kjo pyetje të cilën e kemi shtruar në faqen tonë në Facebook, mund të na përgjigjeni, do të lexojmë pak më vonë edhe të tjera komente që na kanë ardhur dhe do t'i ndajmë ato me teleshikuesit tanë. Mirë, kemi gati Erionin tani në këtë lidhje të dytë. Erion, je? Po, është. Atëherë Erion, edhe një herë tjetër përshëndetje dhe linja për ty. Përshëndetje dhe faleminderit. Një ditë pasi lëshuan urdhrin përmes të cilit i kërkonin medias të mos publikonte përgjimet e dosjes 339, prokurorët e krimeve të rënda dolën me një tjetër reagim. Dy prokurorët, Vladimir Mara dhe Dritan Premçi, nënvizojnë se ata vlerësojnë rolin e medias në informimin publik dhe se ky urdhër nuk ishte për qëllim kufizimin apo cënimin e lirisë së tyre. Urdhri vijon sqarimi i tyre, gjen zbatim për të gjithë subjektet procedurale të çështjes penale numër 339 të vitit 2016, si prokuror, oficer të policisë gjyqësore, mbrojtës ligjor të pandehur dhe çdo subjekt tjetër që është njohur apo merr dieni për aktet e procedimit penal për shkak të funksionit që kryen. Në lidhje me vendimin e mos publikimit të materialeve reagoi edhe presidenti i Republikës, duke cilësuar këtë urdhër si intimidues ndaj medias së lirë, çka është e papranueshme për një shoqëri demokratike. Holanda paralajmëron vot negative për hapjen e negociatave me Shqipërinë. 2 javë nga mbledhja e Këshillit të Ministrave në Bruksel, qeveria holandeze deklaron se qëndrimi i saj për Shqipërinë ka ende një rrugë të gjatë dhe duhet të ecë përpara. Ministri i Punëve të Jashtme, Shtev Blok, shprehet edhe për Maqedoninë Veriore. Qeveria maqedonase ka ndërmarrë hapa pozitive, thot ai, por ata nuk janë ende ku duhet. Diçka ende duhet bërë në fushën e sundimit të ligjit dhe luftës kundër korrupsionit, tha kryediplomati holandez. Shqipëria po përballet me eksodin më të madh të punonjësve të shëndetësisë. Çdo vit 150 mjek të rinj, por dhe me përvojë largohen për të punuar kryesisht në Europë. Urdhri i mjekut, institucioni që lëshon certifikatën e sjelljes, tregon se vetëm në 3 vitet e fundit kanë lënë shërbimin shëndetësor rreth 500 mjek nga 6000 që janë në të gjithë sistemin. Gjermania është vendi më i pëlqyer dhe me numrin më të lartë të mjekëve shqiptar jashtë vendit. Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë ferri, mos shkoni atje. Është ky mesazhi i fundit i Kinës për qytetarët e saj që në një farë mënyrë kërkon të rëndojë ekonominë amerikane. Ditët e fundit, qeveria e Pekinit lëshoi 2 alarme udhëtimi për qytetarët e drejtuar për në Shtetet e Bashkuara, ndërsa media shtetërore ashpërsoi retorikën anti-amerikane. Paralajmërimet janë lëshuar me arsyetimin se SBA-t nuk janë një vend i sigurt dhe atje turistët mund të grabiten ose qellohen me armë. Nga ana tjetër, edhe presidenti amerikan Donald Trump paralajmëroi të njëjtën gjë, madje kërcënoi me përshkallëzimin e tarifave. Kryeministri Maqedon Zoran Zaev paralajmëron nga Brukseli se qeveria e tij mund të rrëzohet nëse nuk caktohet një datë për nisjen e negociatave të antarësimit. Zaev tha edhe diçka për fatin e Shqipërisë. Ata mendojnë se nëse i hapin negociatat me Maqedoninë e Veriut dhe lihet jashtë Shqipëria, do të krijohen probleme dhe mund të ndikojë tek Kosova. Gjermanët friksohen nga kërcënimet e mikut tim Edi Rama për ndryshime të mundshme të kufive ose bashkimit me Kosovën, por unë nuk besoj në këto punë, pasi kjo do të thotë kthim prapa për 10 vjet për Shqipërinë, ndërsa një gjë të tillë nuk e dëshiron askush. Ishte gjithçka mbi informacionin. Bashkë mirupafshim. Faleminderit Erion për këtë blok informativ dhe tani vazhdojmë të informohemi sërish. Jemi në orën 7:55 minuta. Besoj për ata që apo janë ngritur duan të dinë se si do të jetë moti ditën e sotme dhe do të realizojmë një tjetër lidhje me Tanja Porën, është sërish në sheshin Skënderbej për të marrë një tjetër informacion. Okej, ja ku kemi Tanja Porën, zonën Zotrinj, është eksaktësisht aty. Ta jemi mëngjes edhe një herë tjetër. Fjala është për ty dhe parashikimin e motit duam të dimë më shumë, jo vetëm për motin në Europë, por edhe në qytetet e tjera të Shqipërisë, siç po e dëgjoj tani. Si është moti në përmet, të lutem, se arri ta ka banë. Okej. Për të gjithë ato që nuk na kanë ndikur në lidhjen tonë të parë, territori shqiptar do dominohet nga moti i kthjellët dhe temperatura shumë të larta.
Kështu që përmeti te Pelena nuk përjashtohen nga temperaturat 34-35, sepse vërtet përmetit e te Pelena gjatë dimrit janë shumë të ftohta, gjatë verës kanë temperatura shumë të larta në fakt, edhe te Pelena edhe përmeti. Megjithatë, shkurtimisht për territorin shqiptar, sot nesër pas nesër, kthjellimet dominojnë të gjithë Shqipërinë, pasditet mund të kenë ndonjë zhvillim lokal të vranësirave, kryesisht në zonat lindore dhe ndonjë shi të izoluar, por kryefjala e kësaj fundjavë do të jetë mot i kthjellët dhe shumë i nxehtë. Presim temperatura maksimale mbi 36 gradë Celsius. Do të jetë nxehtë. Mirë, megjithatë, Tanja, nëse mund ta informosh se për shembull, për të hapur paksa atë sferën e parashikimit tonë, duke qenë se ky është momenti që ti na jep dhe një informacion dhe për Europën. Ku do të na sugjeroje të shkonim, në sensin cilat janë qytetet më interesante nga pikpamja meteorologjike gjatë fundjavës? Ti shkosën po bëj banjë. Po, në fakt, qytetet që mua do më që unë preferoj zakonisht, këtë fundjavë janë në më të keq, kështu që nuk ja vlen, janë gjithë brigjet perëndimore të Europës, që nuk ja vlen të shko sepse do kenë jo vetëm më të keq, por thuajse kushte të motit ekstrem, domethënë që nga veri perëndimi i Gadishullit Iberik deri lart në Norvegji, të gjitha brigjet janë me më të keq. Atëherë çfarë do sugjeroja? Bazuar në kushtet e motit të fundjavë. Pra duke filluar që nga zona e Alpeve dhe drejt jugut, pra deri në brigjet poshtë të Libis dhe më pas e gjithë Europa lindore. Personalisht do të zgjidhja, nëse do kisha mundësi televizja, do zgjidhja 2 ishuj mesatar, Sardenjën dhe në lindje Qipron. Sigurisht do të thonë brigjet lindore të Qipros dhe Sardenjë në veri është ngushtica e Bonifacius ndërmjet Korsikës dhe Sardenjës është fantastike. Pastaj ne kemi Shqipërinë tonë shumë të bukur. Shqipëria këtë fundjavë do të jetë fantastike. Edhe gjithë bregu i Ballkanit, fakt brigjet perëndimore të Ballkanit gjatë kësaj fundjavë do të jenë në kushtet e motit shumë të këndshëm, edhe të dielën pasdite që presim një shtim të vranësirave në zonat lindore të Europës, ato do të jenë kryesisht në brigjet pra në Bregdetin rumun, Bregdeti i detit të zi, pra që i takon dhe Rumanis, do të jetë pak problematik gjatë ditës së diel, por sot dhe nesër është pjesa më e madhe, 90% e Ballkanit do të jetë me moto kthjellë, duke filluar që nga Ljubljana, do të thonë Slovenia, më poshtë Kroacia, pastaj janë brigjet e Malit të Zi shumë të bukura. Nuk mund të filloj të përmend ishujt grek apo Greqia, Turqia që janë fantastike. Pra unë do preferoja Mesdheun në fakt, pa përjashtuar brigjet perëndimore të Ballkanit, ku bën pjesë edhe territori shqiptar. Pjesa tjetër e Europës, kryesisht perëndimi është po ka plot zgjedhje, kështu që sapo të mbyllim këtë lidhje, mua më duhet të vi në studio, përndryshe do shkoja direkt në Rinas edhe një bilet për në Sardenjë ose në Qipro. Shumë mirë, do të kishin shumë dëshirë ta bënin këtë Tanja dhe të kishin mundësi ta bënin. Gjithsesi ne falenderojmë shumë për këtë lidhje të dytë nga sheshi Skënderbej, pra ishte Tanja Porja e cila na informoi dhe na dha një parashikim të detajuar për sa i takon motit në vend, por pse jo edhe në Mbajtëshënim ngushticën e Bonifacius edhe brigjet norvegjeze, ku ndoshta po është pak vonë. Është pak vonë. Gjithsesi, është koha tani zonë zotrim për të mësuar nga sporti. Erald Kodeli na pret atje në redaksinë e lajmeve, do të kemi lidhjen e dytë me të e do të marrim vesh se si shkuan këto gjëra në ligën e kombeve, kjo garë e re futbollistike që vjen këtë verë. Erald, ç'mund ta thuash për ligën e kombeve? Ka shumë për të thënë në këtë ndeshje. Holanda është finaliste e Nations League pasi mposhti 3-1 Anglinë në kohën shtesë në një gjysmëfinale që ashtu siç pritej ishte spektakolare. Portokallinët arritën të përmbysnin disavantazhin pasi anglezët shënuan të parët me 11 metërshin e Rashford pas gafës së Delig. Talenti holandez i mbrojtjes e rikuperoi gabimin duke barazuar rezultatin në të 73-ën. Në kohën shtesë, Holanda përfitoi nga gabimet amatoreske të mbrojtësve të tre luanëve, ku fillimisht kaloi në avantazh me autogolin e Walker, ndërsa Promes vulosi suksesin 3-1 në minutën e 114 të lojës. Pas 2 ndeshjeve të para, faza e Final Four në ligën e kombeve do të vijojë me 2 përballje të tjera. Më 9 qershor, Zvicra do të luajë me Anglinë, që edhe pse u shfaq si favorite humbi ndaj Holandës. Kjo është finalja e vogël për vendin e tretë. Ndeshja do të nisë prej orës 15 në Guimarães. Sërish të dielën do të luhet edhe finalja e madhe për trofeun e Nations League, ku Portugalia do të sfidojë Holandën, dueli i cili do të luhet në Oporto në orën 20:45.
Iglitaret e Milanit nuk është vetëm një spekulim. Legjenda e kuqezimve Paolo Maldini, tashmë në rolin e drejtorit teknik, kërkon me çdo kusht drejtorin sportiv më të suksesshëm të Serie A. Pikërisht ish kapitenin e Shqipërisë për t'i besuar merkaton e ringritjes së Milanit. Iglitar është tejet i tunduar nga ideja se mund të bashkohet e Milanit dhe të marrë vendin e të larguarit Leonardo, por është në garë me dy ish mes fushorët kuqezi Rui Costa dhe Zvonimir Boban. 2019 do të jetë pa dyshim një vit për t'u harruar për brazilianin Neymar pas dëmtimit në muajin janar ku mungoi në 18 ndeshje, akuzave të pak ditëve më parë për përdhunim, ylli i Paris Saint-Germain ka pësuar një tjetër dëmtim të rëndë. Neymar la fushën në mes lotëve, pasi ndërhyrje të ashpër të pësuar në takimin miqësor ndaj Katarit. Braziliani dëmtoi rënd kaviljen e këmbës së djathtë dhe nuk do të luajë në Kupën e Amerikës, kompeticionin madhor që nis vetëm pas pak ditëve. Kaq për këtë takim të dytë me sportin. Blendi dhe Aulona, linjës rish për ju. Faleminderit Eran. Mirë, shumë mirë. Tani do të shkëputemi për pak minuta publicitet dhe më pas do të jemi së bashku për të bërë analizën tonë politike të kësaj fundjave që na pret, pse jo, por edhe gjithçka që ka ndodhur me producentin Dorian Kodra këtu në Dita Jonë, siç e bëjmë për herë, siç do të premte, dhe besoj që do të kemi shumë për të komentuar në fakt. Rikthehemi mbas publicitetit. Ka qenë një javë ndezur nga ana e politikës, zonja e Zotrin, kjo për shkak të përgjimeve të publikuara nga tabloidi gjerman Bild, cilat hedhin dritë mbi më shumë nga sa përmban dosja 339, e kjo ndikon natyrisht politikën. Ne me Dorian Kodrë nuk flasim për hetimet prokurorisë, flasim për politikën, por nuk kemi ç'i bëjmë kur këto të dyja bëhen njësh. Kështu që Dori, mirëmëngjes, sot duam të flasim patjetër edhe për këto audio përgjimet publikuara dhe rëndësinë e tyre. Pyetja e parë është çfarë ndryshon sipas teje në këtë po e quaj shaun politik deri tanishëm ku opozita këmbgul, Edi Rama duhet dorëhiqet edhe të bëhen zgjedhje të parakohshme me një qeveri teknike. Deri tani kanë pasur gjithë ato protesta, por karburanti po e quaj i kësaj ka qenë pikërisht dosja 339 dhe tani ajo po nxjerr të dhëna të cilat natyrisht kanë efekt tek opinioni publik. Mendoj se për opozitën këto përgjime kanë ardhur në momentin e duhur. Kauza e saj ishte në një moment kyç. Kemi parë që protestat herë shtohet dhuna, herë ka një tërheqje nga Lulzim Basha. Në momentin që dalin këto përgjime, në momentin që para të gjithë opinionit publik dëgjohet me zë se si një bandit drejton të gjithë administratën e Durrësit, një bandit ndikon në futjen e emrit të deputetit në listat e Partisë Socialiste dhe i bën rreshtore të gjithë kandidatëve të socialistëve në Shijak, komunikon personalisht me kryetarin e Bashkisë së Durrësit për gjatë fushatës zgjedhore për çështjen e votave. Ne deri diku e kemi ditur këto, sepse jetojmë në një vend vogël, i dëgjojmë çdo ditë, i kemi dëgjuar nga denoncimet e opozitës, por kur i dëgjon vetë, kur i dëgjon se si një trafikant droge, një njeri sapo ka dalë nga burgu, që është futur përsëri në burg, thuajse drejton të gjithë administratën shtetërore të qytetit të tij. Kjo është e rëndë. Kjo është e rëndë dhe besoj që do të ndikojë. Më falë se duhet ta analizoj këtë fakt që po thua. Ai tha, sipas ti, që kur e dëgjon vetë, gjërat duken më të rënda nga ç'janë. Se kur e dëgjon vetë të krijohet një psikozë sikur çau bë, por nuk është një gjë, janë telefonata. Nuk janë prova, janë indicje. Kjo ka qenë qëndrimi, po themi, zyrtar i mazhorancës. E kemi dëgjuar dje nga Sander Lesha, nga ministri i Brendshëm në intervistën për Deutsche Welle, ka përsëritur edhe kryeministri më pas në Real Story në Vision Plus. Megjithatë, po të shohim gjatë gjithë kohës qëndrimin e Edi Ramës përkundrejt dosjes 339, përkundrejt Vangjush Dakos, do të kemi parasysh që Rama në një mënyrë ose tjetër ka bërë avokatin e Vangjush Dakos. Është pozicionuar, ka marrë përsipër të dalë kundër, po themi, gjithë akuzave, denoncimeve, gjithë baltës që përmban kjo dosje. Në fillim ai quajti Kazan zërin e Amerikës. E quajti Kazan sepse nxorri përgjimet nga kjo dosje. Më pas mohoi përfshirjen e Vangjush Dakos, aty tha nuk ka përgjime direkte Vangjush Dako, megjithëse kishin dalë telefonata dhe dokumenta që e përfshinin Vangjush Dakun direkt në telefonata me bandit. Dhe në fund
e largoi Vangjushdakun nga kandidimi. Me që jemi këtu tek largimi nga kandidimi. Në fakt është si thua, është motivuar mos kandidimi i tij me faktin dhe arsyeën që ka kandiduar disa, ka qenë disa herë kryetar bashkie, kështu është momenti të hapi rrugë të tjerëve, të paktën në fillim. Po tani mbasi dolën dhe gjithë këto përgjime, mendon se në fakt thellë ai ishte larguar pikërisht për këtë arsye nga Në konferencën e fundit për shtyp që dha kryeministri Rama, tha që Vangjushdhaku dhe Qazim Sedini u tërhoqën vetë nga kandidimi. Fillimisht unë nuk e besova, të them drejtën. Megjithatë dje pasi pash Vangjushdhakun në opinion dhe pasi e kam dëgjuar se si trafikanti i drogës drejton, urdhëron, thërret në takime, merr listat e gjithë administratës për t'i kontrolluar njerëzit, kush janë, se a duhet të rinë punë, për këtë duhet votojnë e tjerë. Unë mendoj se ai ishte peng i krimit. Mund të jetë një peng i, mendon ti, ndoshta një viktim, ndoshta i tremur? Absolutisht po. Duke sigurat frikshëm këta nga ana tjetër e telefonit? Absolutisht po, dhe duke qenë peng i këtyre njerëzve, unë mendoj se çlirimi i Vangjushdhakut do ishte thjesht largimi nga jeta publike, largimi nga gjithë ky llum që ka dalë në sipërfaqe dhe që deri dje ai ka qenë pjesë e tij, dhe dorëheqja është minimumi, sepse këtu po flasim për vepra penale të rënda, këtu po flasim ta marrësh gjithë administratën shtetërore, ta vësh në dispozicion një bande. Dhe normalisht për këtë përfundon në burg. Dhe dorëheqja, largimi është minimumi. Gjithashtu e mendon këtë sepse njerëzit shohin vetë këto gjëra dhe nuk u pëlqen. Zoti Rama gjithmonë ka thënë se kush bën zullume s'ka punë me ne. Edhe kemi pasur raste të tjera që të tjerë zyrtarë të Partisë Socialiste janë flagur për një herë, me minuta. Pra, ndërkohë që me Dakon është një këmbgulje e cila natyrisht ka kosto dhe për Ramën. Rama shije dje ishte shumë ngushtë, në ato përgjime flasin vetë. Është turpshme se si listat e punonjësve të shtetit i jepen në dorë mafjes, që mafja t'i kërcënoi. Kjo duket sikur ka ndodhur. E pavarësisht se ai thotë se këto janë thjesht përgjime dhe jo fakte. Si ndryshon kjo nga 21 janari dhe videopërgjimi i Dritan Priftit? A nuk ishte ai gjithashtu një videopërgjim? Apo nga rasti i Austrisë, me që duam të jemi evropianist, ku ndodhi një videopërgjim dhe Sebastian Kurz nuk është më, vetëm 4 ditë më vonë nuk është më kancelari i Austrisë, që se kishte as të partisë së vet. Pra, a rrezikon Rama që nga një lider evropian, siç tenton të projektohet, të duket si një lider ballkanik, duke këmbgulur në Vangjushdhakun dhe Akulloren? Fasada e Ramës se ai është një lider europian, për mendimin tim ka kohë që ka rënë, ka vite që ka rënë, që disa vite pas ardhjes në pushtet, fasada e tij ka rënë. Kohët e fundit, kjo është bërë aq e dukshme saqë Ramën argumentat e tij nuk bindin më. Ai në publik, për mendimin tim, duket tashmë po aq i vjetër sa po aq i konsumuar sa edhe Berisha në fund mandatit të tij, për mendimin tim. Nëse krahasojmë videon e Ilir Metës me videon me përgjimet që kanë dalë, duhet kemi parasysh që Meta e dha dorëheqjen dhe ju nënshtrua një procesi gjyqësor. Mirë, keq, me probleme gjykata, e besojmë, nuk e besojmë ne besojmë ato që pam, apo besojmë procesin gjyqësor, kjo është tjetër çështje. Kurse në këtë fazë ku jemi, dosja 339 është tentuar të varroset, është tentuar këto përgjime, 700 CD nuk janë zbardhur prej 2 vitesh. Prokuroria shton prokuror, shton oficer të policisë gjyqësore që të gjejnë kush e nxorri sekretin hetimor, ndërkohë që ka dosjen 339 që mbetet. Zoti Braçe sot, Rëm Braçe, zëndës kryeministri, ka akuzuar nominalisht Besim Hajdar Matajn si prokurorin i cili, sipas Braçes, i ka shitur këto fashikuj tek, nuk e di tani kush, se nuk e kam lexuar, por kam parë titullin. Për mendimin tim. Se edhe kjo është nxjerrje sekreti, po them, sulmi ndaj një prokurori në detyrë, ai është prokuror në detyrë, ndërkohë është punonjës i shtetit shqiptar gjithashtu.
Atëherë, nuk duhet të hyj sepse nuk kemi prova, le të them. Po, gjitha dyshimet bien mbi Besim Hajdarmataj. Paktën më aq sa kanë folur me gazetarët që mbulojnë prokurorinë etj. Ka pasur Anton Martini, ai është lëvizur nga Llalla, është dërguar në Shkodër kundër vullnetit të tij, më pas ka qenë Besim Hajdarmataj. Tani kanë dy prokurorë të cilët duket sikur janë në shërbim të mazhorancës. Dhe të gjitha dyshimet bien tek Besim Hajdarmataj. Zoti Braçu nuk e kam dëgjuar, është i pari që e artikulon këtë konkretisht. Megjithatë, për mendimin tim, prokurori që e kanë nxjerr materialet, oficerët e policisë gjyqësore, punonësit e prokurorisë, kushdo që e kanë nxjerr material, e do më shumë këtë vend sesa ato që fokusohen tek nxjerrja e sekretit, kush e nxorri, pse e nxorri, a duhet ta publikojnë mediat apo jo. Që ngeni një lidhje me Nar Ndokën që tha që i duhet jenë ronja ata që nxorën. Këtë e ka thënë Pieter Tide i pari. A mirë, në rregull, jo, lexuam disa nga ishte dije përballë Ndrigjapës. Megjithatë, Pieter Tide, gazetari ka mendimin e tij origjinal i pandikuar. Nuk e kam dëgjuar zotin Ndoka. Megjithatë, Dori, nëse kryeministri do të bënte të njëjtën gjë siç ka bërë dhe siç po përmendte edhe Blendi pra me të tjerë në personat e Partisë Socialiste të cilët kanë qenë të implikuar në një mënyrë ose në një tjetër që deri diku i ka distancuar nga Partia Socialiste dhe ka bërë hapur këtë gjë. Nëse do të kishte bërë të njëjtën gjë me Dakon, do ta rregullonte kjo pozicionin e tij përpara ndoshta edhe më parë duhet ishte idealja gjithsesi. Por që ky fakt që duket që nuk po distancohet, pavarësisht se gjërat janë hapura shoqare dhe ne shikojmë të gjithë. Edhe kur kryeministri është distancuar nga Armando Prenga, nga Mark Frok, nga Samir Tahiri, gjithnjë ka nisur ngadalë kthesa. Ai nuk i ka, në fund nuk i ka hedhur këto njerëz t'i lërë në dorë drejtësisë etj, por fillimisht është distancuar le të them me takt. Dhe pastaj i ka veçuar, i ka larguar nga Partia Socialiste, por gjithmonë për mendimin tim duke mbajtur lidhje me ta, duke mos e çuar deri në fund procesin e ndëshkimit të këtyre njerëzve. Edhe Dako besoj do të ketë njëjtin fat. Edi Rama e ka krahasuar disa herë çështjen Dako me çështjen Tahiri, duke bërë krahasimin e përgjimeve që dolën në Itali dhe mos ndëshkimin e Samir Tahirit nga prokuroria e Katanias, si provë që ai është një njeri i pafajshëm, dhe sërish ka bërë të njëjtën gjë me përgjimet për Vangjush Dakon, duke thënë që këto janë thjesht indicie etj, që nuk vlejnë në gjykat. Besoj se Rama do të ndjek njëjtën rrugë që ka ndjekur me Samir Tahirin, do ta veçojë Dakon, do ta largojë nga jeta publike, por sërish nuk do ta çojë atë deri në pikën që të dënohet për atë që ka bërë. Mendoj që do të ketë zgjedhjen në Durrës në datë 30 qershor, është në dy zonja që ka rënë atje, njëra nga Bindja Demokratike dhe tjetra nga Partia Socialiste. Për zonën socialiste ka pasur akuzat nga opozita se ajo është thjesht njeriu i Dakos e i vendosur atje për ta përfaqësuar atë në vimësi. Mund të ndikonte kjo gara në opinionin publik, duke menduar që do të ketë akoma, domethënë nëse do të ishte vërtet kështu, apo njerëzit do të dyshonin se ky skenari ku Dako të riqet dhe fut, po themi, personin vet, do ndikonte kjo në rezultat? Ta kthente Durrësin, po themi, kundër kësaj? Ne kemi përgjimet ku i akuzuar, i sapo dal nga burgu, Astrid Avdylaj, merr gjithë listën e administratës së ujësjellësit të bashkisë, dhe kështu mund të ketë bërë dhe me ndërmarrje të tjera të këtij institucioni, dhe i kontrollon, i shkund ato, i tund ato, bën dallimi kush janë PD-s dhe kush janë PS-s dhe kush LSI-s etj. Praktikisht i bën presion nga ajo që duket nga telefonata. Pra, a kemi pasur zgjedhje në zgjedhjet e kaluara? A ka qenë kjo një garë reale? Imagjinoni tani që nuk do të ketë përballë askënd. Imagjinoni që edhe pas sepse në Durrës ka dhe banda tjera. Në Durrës ne kemi edhe raste tjera kur Daku ka qenë i përfshirë në marrëdhënie me njerëz shumë të rrezikshëm të botës së krimit. Po, kemi njerëz që kanë dalë nga burgu me firmën e Dakos apo jo, për të punuar në bashkie për të shërbyer qytetit. Si zotit Berisha, që tani është qytetar i lirë në Durrës. Dhe kjo ka kaluar pa u bën re. Në këto përgjime që duket sikur janë deri diku një lloj, mund ta quajmë dhurate që i bëhet kauzës së opozitës, apo aq tepër nëse pritet dalin e tjera. Si e shikon protestën e ardhshme? A do të jetë deri diku ndoshta për hir të këtyre përgjimeve? Do të justifikohet ndoshta një shfaqje dhune më e madhe? Mund ta presim një gjë të tillë? Unë besoj se Basha nuk ka më zgjidhje tjetër, vetëm se ta ashpërsoj akoma më shumë protestën e radhës. Po edhe do ta shikoj justifikuar nëse do ta bënte? Sigurisht që po, absolutisht po. Kemi parë në Shijak, kemi parë që
njerëzit e nën tokës kanë dalë në sipërfaqe, madje janë vënë në krye të piramidës së fushatës së PS-s. Praktikisht e gjithë PS-ja e Shiakut apo e Durrësit është e marrë peng nga këto njerëz. Praktikisht njësoj si Vangjush Daku tërhiqet, ikën, largohet nga kjo skemë, siç është larguar. Unë mendoj që Partia Socialiste duhet dalë nga kjo skemë. Partia Socialiste duhet distancohet nga njerëzit e krimit, të cilët jo vetëm Shiak, jo vetëm Durrës, po edhe në qytete të tjera funksionojnë dhe kanë të njëjtat role si në Shiak. Ne kemi dëgjuar me veshët tonë vetëm një rast. Por ajo që përflitet, ajo që dyshohet, ajo që tregojnë indicjet e tjera, është se edhe në qytete të tjera funksionon në njëjta skemë. Ndaj, duke pasur përballë këtë lloj organizate, atëherë Partia Demokratike nuk e di a do të jetë në gjendje Lulzim Basha të përmbajë njerëzit e tij pas këtyre përgjimeve. Njerëzit do të nxjerrë të shtunë në shesh, nuk e di nëse do të përmbajë. Por nuk do të ishte në gjendje të përmbante. Çfarë mendon se do të ndodhte në një protestë të papërmbajtshme? Konkretisht çfarë do të shikonim? Do të shikojmë përveç molotove, flak dhe dhunë ndaj institucionit, ndaj godinës, kryeministrisë, parlamentit e tjerë që realisht janë më të dhunuara nga këto që kemi dëgjuar, se sa nga dyshishe molotov. Po themi, nëse kryeministria do të përfshihet nga flakët, si godinë. Të nesërmen pastaj do ta bënte kjo më të lehtë për opozitën apo më të vështirë për të argumentuar që duhet jemi ne që drejtojmë këtë vend? Shiko, askujt nuk i pëlqen kryeministria në flak ose parlamentin flak ose nuk e di, institucion. Ato janë institucionet tona, ne paguajmë. Ato janë institucionet tona, ne kemi paguar para për ato e tjerë, por kujt i pëlqen që po mendojmë në strategji politike. Pra ke versione hajde të ndjekim deputetët që zgjedhin këtë kryeministër. Kujt i pëlqen që deputetët që hyjnë në parlament, kryetarët e bashkive të caktohen nga një bandë. Është lloj simbolike apo jo duke goditur pikërisht institucione që apo jo kanë brenda ka njerëz të përgjigjen ndaj dhunës. Është vërtet, po kjo është këtu ne shikoj si problem këtë përgjigje ndaj tjetrit, sepse kur ti argumenton dhe thua që shiko, këto përgjime implikojnë Partinë Socialiste, ata që janë të majtë thonë, po shiko, 21 janari, Sali Berisha, 97, kjo dhe ajo, dhe direkt të thonë të kundërpërgjigjen. Dhe në rastin kur themi që jo, një godinë nuk duhet djegur, thonë, po mirë, pa ajo është me dhunuar nga këta, pra gjithmonë pasohet sikur këto gjëra nuk janë okej dhe dy të këqija nuk bëjnë një të mirë, është çfarë po mund të them. E kuptoj edhe këtë, por duket se të shtunën do të ndodhë krejt e kundërta. Sigurisht, nuk është thjesht çështje personash dhe individësh, në fakt se këtë e kam dëgjuar në shumë analiza dhe bashkohem me këtë, pra nuk është thjesht çështja Tiki Rama dhe Dvi Basha, por këtu duhet ndryshuar një sistem i tërë sepse duket sikur do të lëvizim gjithmonë në të njëjtat ura pavarësisht se kush do të jetë në krye. Dhe ky skandal i ka shpërthyer Partisë Socialiste dhe kjo është kështu dhe pikë. Kështu që secilit mbajë përgjegjësitë politike, paktën kështu do duhet ishte në një botë demokratike, siç ndodhi në Austri, jo fort larg prej këtu, ku do donim të shkonim dhe ne kur themi e duam Shqipërinë si gjithë Evropa. Dorian Kodra do që Shqipërinë si gjithë Evropa gjithashtu. Ne ndajemi këtu për këtë të premte, do ju lëm me disa prej imazheve zënë zotrin të ndajemi në Dorin këtu këtë të premte se programi vazhdon, por do kemi rrjetet sociale mbas pak me Rion Dushin këtu, më pak të imazhet.
Mirë, sërish së bashku jemi ende me Dita Jonë, nuk kemi mbaruar sepse ka koma shumë për të thënë, dhe sidomos nëse do duhet që të klikojmë në rrjetet sociale për të parë se çfarë ka atje dhe ka shumë si për të thënë, dhe për këtë na ndihmon Erion Dushi këtu në studion tonë, i cili na hap këtë dritare të rrjeteve sociale që me sa duket edhe sot është e larmishme, por sot faktikisht është paksa e zbehur krahasuar me ato që janë thënë brëm qoftë nga kryeministri, qoftë edhe nga kryetari i Bashkisë së Durrësit Vangjush Dako. E para ishte fakti që tha zëri që dëgjoni nuk është javë dy lajve, dhe e dyta është ajo që thot kryeministri që tani më ato nuk janë prova, po janë thjesht indicie sepse Vangjush Dako nuk është më kandidat për zgjedhjet. Tani ka shumë gjëra që janë thënë gjatë natës së brëmshme që pranohen apo hidhen poshtë, nga ana tjetër ne kemi një fakt që është i shkruar dhe këtë nuk e ndryshon asgjë, është deklarata e le të themi kryesuesit të bindjes demokratike Astrid Patozi, i cili gjatë ditës së dieshme ka dalë dhe ka kërkuar tërheqjen nga kandidimi në Bashkinë e Shqijakut të kandidatit të bindjes demokratike, duke marrë parasysh edhe nga përgjimet që ka publikuar tabloidi Bildi 2 ditëve më parë, ku shprehen qartë tani më përfshirja e një kandidati të Partisë Socialiste tani më që merr pjesë në zgjedhje përballë kandidatit të bindjes demokratike. E ndodhur në këto gjendje, thot ai, ne nuk mund të pranojmë këtë garë sepse dihet se si do shkojë procesi, por kërkojmë sqarimin sa më të shpejt nga organet kompetente të pozicionit dhe mundësisë së implikimit në këtë skandale dhe të kandidates së Partisë Socialiste në Durrës, zonjës Valbona Sako, duke pasur si qëllim mos lejimin e përfshirjes në garen e 30 qershorit të personave me përgjegjësi të drejtë për drejtë në kryerjen e krimeve zgjedhore, siç e parashikon edhe ligji i dekriminalizimit, duke u referuar kështu një kandidati tani më të Partisë Socialiste, i cili është i bindur që është pjesë e këtij përgjimi që ka publikuar Peter Tide nëpërmjet shkrimit të tij tek Bild. Do lëm pas reagimin e bindjes demokratike, të ndalemi me të tjera zhvillime gjithmonë në kuadrin e kësaj ngjarje që ndodhi, sikurse ju thash edhe gjatë fleshëve informative para 2 ditësh, ishte prokuroria ajo që kërkoi ndalimin e transmetimit të këtyre përgjimeve nga mediat, një reagim i menjëhershëm erdhi nga shumë pjesëtarë të politikës, por njëkohësisht edhe jashtë saj, që tregoni se kjo ishte një intimidim i medias dhe lirisë së ushtrimit të profesionit të saj, sikurse është ajo njoftimi i publikut. Gjatë ditës së dieshme ka reaguar edhe presidenti i Republikës Ilir Meta, i cili nëpërmjet këshilltarit të tij në rrjetin social Facebook ka shpërndar reagimin ku thuhet ndër të tjera se referencat ligjore të nenit 104 të kodit të procedurës penale të përdorura nga organi i prokurorisë përcaktojnë detyrime ligjore që i adresohen për zbatim punonjësve të shtetit dhe nxjerrja e një urdhri të tillë indirekt intimidon median e lirë, çka është e papranueshme për një shoqëri demokratike, thot presidenti. Ndër të tjera shkruan asnjë urdhër nuk mund të ketë autoritet mbi këtë të drejtë themelore kushtetuese të medias së lirë të pavarur, që është liria e shprehjes, është e garantuar. Presidenti i Republikës inkurajon organin e prokurorisë të jetojë me përparësi, pa anësi dhe profesionalizëm këtë dosje të përpublike, por edhe çdo dosje tjetër që ka të bëjë me manipulimin e zgjedhjeve apo intimidimin e qytetarëve me qëllim deformimin e vullnetit të tyre të lirë dhe shtrembërimin e rezultatit të zgjedhjeve. Sikurse e përcaktuam dhe transmetuam edhe gjatë fleshëve, prokuroria gjatë ditës së dieshme ka hedhur poshtë atë që tha 2 ditë më parë, duke thënë që kjo nuk kishte të bënte me median dhe shpërndarjen në media, por kishte të bënte me personat që janë të përfshirë në hetimin e dosjes 339, një hetim ky që ka nisur prej vitit 2016 dhe në të cilën janë të përfshirë një sër elementesh që tani më është hapur një hetim edhe për rrjedhjen e informacionit se kush e ka bërë atë. Hetimet do të vazhdojnë paralelisht me hetimin e dosjes 339. Një tjetër lajm i zi e quan Sali Berisha, atë që pritet të ndodhë në ditën e vijim, por që shpërndahet në mediat botërore. Miq, thot ai, vetëm një ditë pas publikimeve tronditëse të viteve të fundit nga e famshmja Bild, ministri i jashtëm i Mbretërisë së Holandës Stef Blok deklaroi publikisht se qeveria e vendit të tij nuk do të votojë për hapjen e negociatave me Shqipërinë, duke u referuar kështu një sër thëniesh që ai tha në lidhje me çështjen e procedurave të antarësimit, duke thënë se Shqipëria ka ende një rrugë të gjatë përpara për të bërë. Nga ana tjetër të njëjtën deklaratë pothuajse ka dhënë edhe për Maqedoninë e Veriut, kur tha që ka bërë hapa progresive, por ende nuk është gati pasi ka një proces të gjatë. Gjithashtu edhe ajo përpara kujtojmë këtu për të përmbledhur edhe faktin që Zoran Zaev i Maqedonisë së Veriut tha që Bashkimi Evropian i trembet një bashkimi të mundshëm nëse merr një jo Shqipëria për hapjen e negociatave me Kosovën, dhe ky ndoshta do ishte kërcënimi më i madh për prishjen e stabilitetit në rajon dhe më gjerë. Ecë më tutje, ka pasur një tjetër
publikim gjatë ditës së dieshme që lidhet me Shqipërinë dhe e lidh atë drejt për drejt me narkotrafikun, sikurse është Vice. Vice është një revistë kanadeze që si unë do ju referohem këtu postimeve të ish kryeministrit Sali Berisha, i cili e ka përcjell atë, ndër të tjera, nëse kalojmë tek faqja tjetër do e kuptojmë, sepse vetë ish kryeministri ka dashur ta citoj më saktë se çfarë shkruhet në këtë revistë. Ajo e përfshin Shqipërinë duke thënë që tani më Europa ka një krye qytet të narkotrafikut dhe ajo është Tirana. Ndër të tjera shkruhet, paratë e drogës janë pjesë e rëndësishme e sistemit demokratik shqiptar për shkak se mënyra më e mirë për të siguruar votat e njerëzve është që t'i paguash në kesh dhe gjeneratori më i miri i parave kesh është tregtia e drogës. Një studim i financuar nga Bashkimi Evropian, thot ai, nga viti 2016 deri në 2019 zbuloi në mënyrë shokuese se 20.7% e shqiptarëve ju ishin ofruar para ose favore në shkëmbim të votës. Në janar u zbulua se grupet e kokainës kanë manipuluar në mënyrë të suksesshme zgjedhjet duke bler vota. Kjo është një pjesë e shkëputur nga artikulli që publikon Vice. Kujtojmë edhe një herë, sipas asaj që shkruan Sali Berisha, është një revistë prestigjioze kanadeze që i është referuar Shqipërisë. Nuk e dim se çfarë interesi mund të ketë Kanadaja në lidhje me këtë proces, por ne i mbetemi gjithmonë asaj që shkruhet. Vice News është një nga emrat më prestigjioz të gazarisë dokumentare sot, të jashtëzakonshëm. Kështu që reputacioni i tyre flet vetë për ta. Kështu që dhe ne e sollëm sikurse është shkruar. Do zhvendosemi më tutje, filloj me akuzat për sa i takon gjithmonë asaj që kryeministri përfaqëson dhe lidhjes së tij me shitblerjen e votës. Petrit Vasili, Lëvizje Socialiste për Integrim, ka reaguar nëpërmjet një statusi të gjatë, do të citojmë vetëm 2 vargje, ku thotë Edi Rama po denoncohet me fakte të tmerrshme nga mediat më të mëdha të vendeve më të mëdha të botës, që nga Gjermania, Amerika, Kanadaja, Anglia, Franca etj. Si krye mafioz dhe është pengesa e vetme për hapjen e negociatave. Ndër të tjera, thot ai, Edi Rama tashmë e njohin ndërkombëtarisht si kryeministër mafioz dhe të kriminalizuar. Ai e ktheu Shqipërinë në Kolumbinë e Europës. Edi Rama kriminalizoi qeverisjen në çdo qelisë të saj. Çdo minutë Edi Ramës, thot Vasili, si kryeministër është minutë që qeveris krimi. Çdo minutë e tij kryeministër është ditë e humbur dhe shpresë e vrarë për çdo shqiptar, duke u referuar kështu asaj që opozita e bashkuar kërkon largimin e Ramës, qeveri tranzitore. Në fleshet informative ju përsolla edhe faktin që 5 partitë e vogla opozitare kërkojnë dhe njëherë presidentit ulje në tavolinë për dialogu, shtyrjen e zgjedhjeve pa kushte dhe pa kompromis ndërmjet palëve, pasi kjo është një e drejtë dhe është ajo që duhet të bëjë presidenti në lidhje me këtë. Kryeministri nga ana tjetër ju përgjigj duke thënë që nuk do ketë shtyrje të datës së zgjedhjeve, kjo për mos ta bërë atë një precedent të përsëritshëm që sot e bëjnë ata, tha kryeministri, nesër mund ta bëjë dikush tjetër, duke përjashtuar veten nga pjesë e kësaj procesi për të kërkuar shtyrjen e zgjedhjeve. Do të ecim më tutje për të parë zhvillime të tjera? Patjetër që po. Taulan Balla, ky është i fundit që do t'ju sjell nga rrjetet sociale, vazhdon vizitën e tij në Gjermani, ku ndoshta si për ironi të fatit, përveç se sjell detaje nga deklarata, por njëkohësisht edhe shkrime të prezantuara në Die Welt, një tjetër revistë gjermane, si për t'i bërë kashillëk, e quajmë ne në zhargonin e përditshëm të përditshmes Bild, sjell edhe takimet e radhës që ka pasur me grupin e CDU-CSU-s, ku ndryshe nga ato që na ka treguar krye opozitari Lulzim Basha, tani më sipas Taulan Ballës gjërat janë ndryshe. Ai e ka denoncuar atë që opozita po kërkon të bëjë për imazhin e Shqipërisë në mbar Evropën dhe gjatë takimit të tij është biseduar lidhur me rekomandimin pozitiv, shkruan Balla, pa kushte të Komisionit Evropian për fillimin e bisedimeve për antarësi mes Shqipërisë dhe Bashkimit Evropian dhe shqyrtimi këtij rekomandimi nga Bundestagu gjerman në një kohë sa më të afërt. Të 3 këto grupe, thot ai, parlamentare janë shprehur pro fillimit të bisedimeve për antarësi me Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut gjatë këtij viti. Se sa të vërteta mbeten këto, ne presim vetëm të kalojë kohë. Shqyrtishëm. Megjithatë, zoti Balla, duket Taulan Balla sikur del offside kur thotë se opozita nxjerr imazhin e Shqipërisë duke treguar se si partia jon blen vota në Shqia. Kështu që është Okej. Është to offside, do të thoshë në futboll. Minimumi, gol me dorë. Mirë, faleminderit Erion për informacionet. Shumë mirë, atëherë tani do të shkëputemi për pak minuta publicitet dhe ende nuk kemi mbaruar sepse do të jemi në pjesën e fundit të emisionit tonë, siç çdo të premte, do të kemi kritikun letrar Agim Baçi për t'ju sugjeruar një libër në këtë fundjavë. Dhe është pikërisht autori Juan Rulfo dhe romani i tij Pedro Páramo. Përse duhet ta lexoni këtë libër? Qëndroni me ne. Juan Rulfo është shkrimtari për cilin do të flasim sot, zonë zotrin, në këtë rubrikë mbi libra që kemi sot premte bashkë me kritikun letrar Agim Baçi këtu në programin ton. Dhe bëhet fjalë për njërin prej shkrimtarëve me një Z
shumë origjinal në letërsinë latinoamerikane, edhe pse pati vetëm 2 libra të botuar, edhe këta ishin njëri është Pedro Páramo dhe Rafshira në flak, që në këtë botim në Shqip janë të përmbledhura, si thua, ky libër është vepra e plot. Kaq pak letërsi, po themi në terma të vëllimit, e megjithatë Gimi, Gabriel Garcia Marquez, Borges e të tjerë këtu vlerësojnë shumë lartë Juan Rulfon, meksikanin Juan Rulfo. Jam i sigurt që shumë shkrimtarë në botë do donin të këmbejnë librat atyre të shumt me një libër si punë Pedro Páramos. Dhe që ato, madje kur lexon fillimisht që thot Marquez, po të kisha shkruar këtë vepër, nuk do të kisha shkruar asnjë vepër. Autori 100 vjet vetëm dhe dashuri koha të kolerës. Ose Borges që e pranon që është një nga librat më me ndikim në letërsinë latinoamerikane, kupton që këtë bësh me një autor që ka bërë shumë. Edhe sot fakt Rulfo është sot një nga çmimet më prestigjioze në Amerikën Latine për letërsinë. Pra çmimi Rulfo për Rulfosin. Dhe shakaja e tij më vonë që i thonë se nuk shkruan, thoshte po më vdiq xhaxhaj që më tregonte historitë dhe ndaj nuk Po në fakt interesant ky fakt, vetëm 2 libra. Është një unë mora vetëm Pedro Páramo, aty fakt tregimet duan një analizë vete, nuk ne do të flasim vetëm për Pedro Páramo, që është një roman i shkurtër. Le të futemi pak në subjektin e këtij romani. Pra bëhet fjalë për një djalosh i cili i ka vdekur i ati dhe duhet kthehet për ta Fillimi është i tillë që e ama i ka thënë që duhet të shkosh në fshat, në Komala të njohësh babain, domethënë të marrësh atë që na takon, po jo atë që s'na takon. Edhe niset atje dhe rrugës me atë që takon e pyet ku është Komala dhe i rëfen ai, po thot, pse e nisur për në të fshat? Thot, të njohë babain, kush është babai jot? Pedro Páramo. Thot, po ti, edhe unë djali Pedro Páramo, gjithë në të fshat të Pedro Páramo. Ne kupton që po shkon në një fshat çuditshëm. Por ajo mahnitja aty ku futen botët bashkë është që në momentin kur shkon tek Dorheja, shoqja mamaz vet, i thot, kështu është kur më lajmëroi vonë, thot, më lajmëroi shumë vonë, thot mamaja jote. Mamaja ime ka javë që ka vdekur. Pra na i vinde zëri ka gjithë zbeh të asaj. Da e të zbulon se ka komunikim midis të gjallëve. Po, dhe thotë, do të ketë qenë shumë e trishtuar, thotë, pra na i maskite edhe zërin, thotë, dhe ne e kishim lënë, thotë, se sa ka javë që ka vdekur, do të shumë e trisht, thotë. Pastaj tregon se një natë, domethënë prap nipi Pedro Páramos që ishte kthyer nga një takim, domethënë dhe i kishte ardhur te dera, i kishte folur kështu, mos u lot kot se ti je i vdekur, mos u lot kot, nuk ajo që më thua ti nuk ka kuptim. Një poezi për 2 botën. Edhe është një thirrje e madhe që ndoshta atë që njerëzimi sot po mundohet ta harrojë. Po mundohet ta harrojë marrëdhënien me vdekjen. Po mundohet ta lejë shumë larg. Në fakt një njeri ka vdekur nëse ti skujtohesh për të, edhe pse mund të jetë gjallë. Një njeri ka vdekur për ty nëse ti nuk merresh më me të. Dhe njerëzit sot po vdesin të afërmit të tyre, duke qenë gjallë, sepse nuk i shikojnë. Kurse Pedro Páramo thotë gjë tjetër. Ne nuk jetojmë dot pa ta. Ato janë me ne, dhe ne kujtimet e tyre, mënyra se si kemi jetuar, çfarë kemi menduar. Për shembull, ato që lexojmë Pedro Páramo, kuptojnë që pse Marquezi mund për shembull ke dashurinë koha të kolerës me Florentino Perezin ka pas në mend Pedro Páramo, se Pedro Páramo gjatë gjithë jetës vet, pavarësisht se kishte gjithë fshatin, edhe kishte të dashura në gjë, kishte në mend vetëm Suzanën. Suzana de Wuhan. Ajo ishte, dhe gjatë gjithë kohës, edhe pse gratë ndryshme shkonin e vinin, ai mbante mend dhe vetëm asaj thoshte mos ik. Dhe thot në një fshat ku të vrasin murmurimat. Pra është ideja e këtij djaloshi i cili hyn edhe kësaj mos ndasie, kaq me thiksa që do preferonim ne në kulturën e sotme, po e quaj oksidentale, të ndaj vdekja nga jeta. Ai flet me të vdekurit dhe me të gjallët dhe kjo mi vendos 2 botë. Po do të lexoj vetëm një moment këtu nga nata kur Gabriel Garcia Marquezit i bie në dorë romani Pedro Páramo, një miku i tij shkrimtari thotë, lexoj këtë mashtrues nëse do të mësosh dhe Marquez thotë, atë natë nuk vura gjumë në sy derisa mbarova së lexuari për të dytën herë, thotë. Qysh nga nata e tmerrshme kur një 10 vjet të shkuara kisha lexuar Metamorfozën e Kafkës në një bujtim të kobshme studentësh në Bogota, kur nuk isha përjetuar një tronditje të ngjashme. Në fakt është tronditje e madhe. Unë e rilexova tani dhe thash që pse duhet më sugjeruar, është nga ato që sidomos ato që duan të futen ke bota e madhe e letërsisë, duan të kuptojnë atë se si bashkohen ato botat letrare, si në mënyrë kaq poetike, kaq të thjeshtë, vinë brenda nesh si me të njëjtin ritëm. Mund të lexojnë Juan Rulfon. Fatmirësisht na ka sjellë Bajram Karabolli në Shqip.
duke qenë se ka jetuar në Argjentinë dhe Karabolli e ka patur gjuhë të fortë, e ka sjellur me atë lloj ritmi të spanjishtes atje. Dhe unë them që Parama do vazhdojë të jetë një lloj ikone e madhe e lehtësisë për mënyrën se si sjell në mënyrë kaq të thjeshtë ato raportet e botës, ku ti shkon të duket një fshat fakt i largët, dhe ajo jeta që ti e ke parë nga larg fakt nuk është asgjë. Është një jetë e ndeshme tjetër, cilën e pikturon ky duke njohur ato raportet. Për shembull, që në fillim është e çuditshme se kur shkon te shoqja mamasa i thotë që atë natë ajo që shifte këto dhe i thotë sot e ke të vështirë, thotë sot është tërës shumë i madh për ty, thotë, ajo që natën e parë të martesës, nuk do të flesh sot me burrin, dhe ajo çon shoqen e vet, pikërisht shoqja mamas, dhe ajo i thotë djalit, për pak thotë ti do të ishe i mbir, po ja që si e thotë, sqelloj atë natën, një vit më vonë lindë, po nuk je imi. Po si shpjegoj që një artist jashtëzakonshëm si një shkrimtar i tillë shkruan vetëm dy libra. Si do ta komentojmë këtë gjë? Po ndoshta shumë shkrimtarë shkruajnë shumë libra se nuk shkruajnë dot 2 libra si puna Rulfo, sepse tregimet e tij janë pothuajse romane në vete, janë tregime që të mbeten gjatë në mendje për atë lloj raporti, për atë parabol midis jetës dhe vdekjes, për njeriu, për mënyrën se si trondit çfarë është njerëzore, çfarë duhet të ruash ti në fund fare, përse duhet përpiqesh? A ka një pyetje madhe njeriu, çfarë vlen, për çfarë do sakrifikoj? Dhe duket sikur te ajo vjen nga thjeshtësia, nga ato njerëz që nuk kanë shumë filozofi për të bërë, nuk flasin me fjalë të mëdha, por kanë jetën në mirëfilli drejt për drejt, domethënë dhe din të luftojnë për të. Me qëra fjera në imazhe shohim edhe autorin, është vetë Juan Rulfo, pra shkrimtari meksikan, që është një intervistë dhënë dekada më parë në televizionin spanjoll, ku ai tregon pra edhe e fundit që ai ka dhënë jetën e vet, siç ai ka ndikuar në një botë ku ne njohim me Fuentes, me Marquez, me Isabel Allende, që janë gjithë pothuajse ka futur në këtë lloj raporti ku tronditesh për mënyrën se si e shikojnë jetën në mënyrë të thjeshtë, kaq të thjeshtë, dhe të bëjnë që edhe kur je i dëshpëruar, shikosh që ti mundesh. Për çdo njërin ka mundësi të luftohet, për çdo njërin ka mundësi të bëhet betejë. Por çdo njeri ka mundësi të japi kuptim vetvetes dhe nuk ka nevojë për të mendojë për jetët e tjerëve që nuk e arrin dot. Po aty rreth rrotut, ai raport i rëndësishëm që. Çfarë është në shpirtin latinoamerikan që e bën këtë? Se ky realizmi magjik, ky është në realizmi magjik domosdoshmërisht, edhe pse ta e kanë lëvruar edhe paralelisht, jo domosdoshmërisht të ndikuar dhe të fryrë nga njëri tjetri, por që ka diçka në letërsinë latinoamerikane që ndihet natyrisht edhe tek Pedro Paramo, diçka është vështirë e shpjegueshme, por realisht e mrekullueshme në të shkruar. Dashuria e madhe për jetën nuk vjen duke mundur vdekjen, por duke e dash atë. Ke latinoamerikanët kjo është, ai nuk vjen duke bërë çmos që mos. Meksikanët kanë dhe ditën e të vdekurve, po ja gjithë latinoamerikanët e kanë. Në çdo libër të tyre nuk është vdekja ajo që të prish punën, ajo vdekja fizike. Janë vdekjet e tjera ato që i prishin punë njeriu. Dhe sot ne dimë shumë mirë që kanë vdekur moralisht njerëz, kanë vdekur, nuk kanë moral për asgjë, kanë vdekur duke mos pas mundësi të shikojnë tjetrin në sy, duke mos rrokur gjërat rreth rrotut, duke mos ditur me dashur, Po ne mendojmë se janë gjallë nga që ecin këmbë. Jo, por ato nuk janë të gjallë. Më i gjallë është kujtimi dikujt që ka jetuar dhe që të frymëzon, sesa ai që ecën, shkon, blen, han, po s'ka asnjë kuptim jetën e tjera. Prandaj dhe ky lloj bashkimi, ky lloj koncepti për jetën, për t'i dhënë për të ditur me dash gjërat, është shumë i fortë latinoamerikan, është i fuqishëm, i jashtëzakonshëm. Dhe ato e dinë, ato nuk i ndajnë botët. Ato nuk i ndajnë botët në raport. Është kaq ngjitur sa ti vetëm mund dashurohesh përmes kësaj letësie. Të ndryshon koncepti në lidhje me raport me vdekjen kur lexon këtë libër? Të bën të mendosh gjatë, të meditosh gjatë, dhe të kuptosh pikërisht atë pyetjen e madhe, kur vdes realisht njeriu? Kur mbyll syt apo ka vdekje të mëparshme? Dhe kjo është gjithë letësia latinoamerikane. Kjo është fuqia e madhe e letësisë tyre. Nuk ka libër që nuk e ndjen këtë. Nuk ka, domethënë, 100 vjet vetëm ka kuptim vdekja dy, Ursula jeton, ti bën përshtypje që jeton 400 vjet. Po. Që kalon breza. Pak për 20 vjet është e verbër, edhe gatuan, mban lan shpinë, askush nuk e di që ajo s'sheh. Po. Pra, në mënyrë të tillë, sepse ato dëshojnë me parë njeriu, ata kush mund ta bëjë këtë gjë? Ne kemi një tuf njerëz që kanë sy të hapur dhe janë verbër se shohin asgjë të rrotën. Shef ai që ka sy të zemrës.
shef ai që ka sy të mendjes, shef ai që lufton, shef ai që ka fuqi për të parë përpara. Kjo është letësia latinoamerikane. Ky është Pedro Paramo, ky është Rulfo. Të janë gjithë, domethënë, me Borgese, me Marquez, me Asturias, me Vargas Llosa, me gjithë ato e kanë këtë fuqi të madhe. Kam përshtypjen që një tjetër linjë që vjen, edhe aty ka shumë, realisht mund ta lexosh 20 herë të marrësh vesh 20 gjëra ndryshme, po ose më shumë, por do të thosha edhe komunikimi me të vdekurit. Domethënë është një, ata e shikojnë si një dritare të hapur, ku ti mundesh ende të përfitosh, nga ata që s'janë. Dhe duket sikur kjo është gjithashtu diçka që nuk vizohet. Ka shumë njerëz për shembull që ditën që shohin nëndër një nga vdekurit e familjes i ndryshon gjithë ditën. Fillojnë të mendojnë krejt ndryshe, fillojnë shikojnë gjëra që si kanë parë më parë. Kanë fuqinë e madhe te ne, domethënë kanë padyshim një fuqi të jashtëzakonshme. Janë kujtimet, janë ato që kanë bërë. Është marrëdhënia me djeshme, nuk ka kuptim njeriu që nuk ka marrëdhënie me ato që ka ardhur nga koha. Meqenëse Llavi e ke 100 vjet vetëm, domethënë ka përkthyer tani, ka botuar Onufrin me përkthim të mira Meksit. E shikuar ato që kemi pas nga Zhvarc. Pashë kishte edhe një shkrim online tek Ex Libris që krahasonte dy përkthimet e pse është përkthyer për herë të dytë. Po njëri është nga spanjisht, tjetri është nga gjermanisht, por gjithsesi latinoamerikanët e kanë pasuruar letësinë në mënyrë të jashtëzakonshme. Ai vërtet thotë, nuk është rasti që Marquez i ka marrë Kafkën, këtë lloj metamorfoze të jashtëzakonshme, dhe Rulfon, si dy metamorfoza këtë ndryshme. Ku ndryshojnë prapë tek raporti i shndrimit të njeriu. Pra edhe njerëgimi, dy arsye do mjaftonin, besoj, përse duhet lexuar ky libër këtë fundjavë. Për të dashuruar veten dhe letësinë do të mjaftonin. Mirë, shumë mirë ky sugjerimi që ne ju japim atëherë për këtë fundjavë. Merrni, lexoni sepse është në fakt sapo kuptojmë është libër shumë intrigues dhe ja vlen pra Pedro Paramo. Kështu që keni parasysh. Për dashuruar veten dhe letërsinë, siç rekomandon Faleminderit Agimbaçi. Zonë sotrin e kemi mbritur në fund programit tonë edhe për ditën e sotme dhe për këtë javë është e premten e mbyllim këtu dhe e rinisim Dita Jonë ditën e hënë nga unë Blendi edhe nga kolega Olona Minga. Duam t'ju urojmë një fundjavë këndshme e të qetë me të dashurit tuaj, kujdesuni për veten dhe njëri tjetrin. Dhe mbi gjitha shijojeni këtë fundjavë, e cila është një fundjavë tipike vere me sa pam, kështu që organizojeni sepse ja vlen dhe t'jeni të shplodhur në mënyrë që të hënë pastaj t'jeni këtu me ne në orën 7. Ditari, mbas pak. Unë jam Olona Minga. Dhe unë jam Blendi Sale. Për të parë të gjitha videot e emisionit ton, klikoni subscribe. Regjistroni.